pranon që ky tekst i zbardhur që keni përpara reflekton pra pasqyron fjalët që keni thënë ju zoti Gucati? Mos gënjej unë, mund të kem thonë po unë nuk e besoj si kam thonë, nuk jam i sigurt. Tash po vjen me kësaj ardhje, po nuk jam i sigurt. I will do të kalojmë tek intervista, tek video e kësaj interviste. Por fillimisht dua që t'ju tregoj edhe një transkript tjetër, pra një zbardhje tjetër, është prova me numër P000288T. Krah për krah, nëse është e mundshme, me P000028AT. Në veçanti, faqja 14. Jona, could I ask that... Avokati, në të ndërër gjykatës, a mundet që zonja Boliqit të nga të regoj datën dhe orën e këtyre transkripteve për parës të kalim pjesët për katë se prokurora? Po, kjo është një intervjis që zoti Gucati i ka dhenë këtë vës më datë 22 shtator 2020. Po të shihni, o fillimisht versionin në Shqip, tekstin në Shqip, ta kalem në një faqen për parë, faqen 13, ju lutëm. And Mr. Gucati. Zoti Gucati, shihni ju lutëm, rreshtin 12. Pra, po shihni në rreshti 8 e tutje, në rreshti 8 e tutje në Shqip që përkon në rreshtin 1 të transkriptit të gjuhën angleze. Rreshtin 1 faqes 13. Këtu intervistuesi ju ka pyetur, disa dokumente kanë vula zyrtare numër protokolli të prokurorit sërbis. A mendoni apo dyshoni se mundet edhe të kenë dalë nga zyra e prokurorit në Beograd? Kësa të ju jeni përgjigjur, është reale që ka dhe vula zyrtare? Gazetari pyet, e kam fjalën për numrin e referencës, që do të thotë se janë pranu nga jo zyrë, që ju jeni përgjigjur, po, po, e keni të drejtë, janë vula të protokollit me datat të ndryshme. Në bas të kësaj që keni thënë gjatë kësaj interviste, zoti Gucati, duket se ju i keni parë vullat dhe numrat e protokollit të dokumenteve serbe dhe e kuptuat se ishin protokolluar nga prokuroria serbe. Kështu është? Informacion që kam thonë është reale, unë kam thënë përmes medjave dhe përmes gazetarës, asë që këmë vrejt që ka vulla protokollit, asë që ka numër protokollit. Kjo është radje se gazetari më ka po pyti edhe thotë që kam vulla, edhe i këmë thonë po. Këto kam dëgju përmes media që i ka morë dokumentacionin ditën e honë me 7 orë, dhe kjo ka qenë radje, përmes ty në kam su si ka po. Se unë, po të më sinqerisht, nuk e kam po ditën e parë që ka po së vulla. Edhe është radje që këto kam thonë përmes media që i kam su. Mr. Gucati, you were asked whether... Zoti Gucati, ju është bërë pyetje aty nëse të dokumente ka qenë të protokolluara, dhe ju keni konfirmuar që po, ka vullat protokollit, ka datat ndryshme. Kur i kishët parë të dokumente? Kur thashtë dhe njerë, vullat me 7 shtator, nuk e kam po vullë protokollit. Thashtë vullin e protokollit e kam su për mes medjavë, kërë kam po në portatit e ndryshme që kanë dojtë dokumentacijot me vula, atëre kam su si ka vula të portokollit, se unën se kam po atit, se kam vrejt, se si që interesum të këshyri vullin në portokollit fare.
informacioni që i jepni gazetarit gjatë kësaj interviste përputhet me informacionin që ju i keni dhënë gazetarit në intervistën të cilët ju a tregova pak më parë, pra që ishte pas ditën e datës 7 shtator, pasi i dha dokumentet shtypit medjave. A është e vërtet që ju i kishit parë këto vula dhe stema në momentin kur i hodhët një sy dokumenteve së bashku me Nasim Haradinaj, Fatun Klinakun dhe antarët e tjerë të komitetit? Kjo intervist është në ora 11 apo 23 të mbrëmjes, jo ditën, po mendoj ora 13 apo 14, po është në mbrëmje, mas orës 23, dhe në thash, mas i kumbo portalet, si ka ndalë prerë mas konferences disa dokumentacionë në portalet, ato kam bo dhe kam brejt që ka vullat protokollit. Thash, kjo intervjis është në ora 23 në mbrëmje, në televizionin privat, KTV, interaktiv thirë bili emisioni, kjo është radhe që po thuti që kam unë këtë intervjis. Në ora 23, mas orës 23, mbrëmje. Mr. Gucati. Zoti Gucati, kur, më fani, keni thënë në paragrafin 19 të deklaratës suaj, nëse e keni përpara deklaratën tuaj? That at the press... Në konferencën për shtyp, ishin 4 kopje identike të dokumenteve. Dhe ato ishin shtrirë, pra ishin vendosur dhe vënë në dispozicion të shtypit dhe medias. Si e konstatuat ju se kopjet e dokumenteve që ju dorëzuan OVLO QK-s ishin 4 kopje identike? Si e verifikuat këtë? Po është reale që kam thonë, unë e kam thonë edhe dje, në amendje, kam thonë që mund t'jenë dikur rrëth 4.000 dosje, apo 4 kopje që kanë qenë, ato është gjithë se ka qenë njëtë a faqe, si prej së cilës, i njëti mbishkrim dhe njëtë a faqe ka qenë, dhe shto kemë dyshu si atyën, kopjume edhe njën të njëta, kjo ka qenë. Ka qenë njëtë a faqe, mbishtë të cilën kopje ka qenë, e njëtë a faqe dhe shtu që kemë dyshu si gjithën një kopje. And to affirm that there... Dhe për të konfirmuar se ishin 4 kopje identike, pat vetëm faqen e parë, apo pat dhe faqet e tjera? Faqa apo 20 faqe se kam pas mundësin të kontrolloj, mund pa ndalë të njëta. Unë në flasë gjithmonë për emnin tim dhe për punën time, mund pa ndalë të njëta. Unë në flasë vetëm për veti. So, how did you... Pra, si e verifikuat ju që duke shenë njësoj? A i vut të gjitha këto 4 kopje mbi një tavolinë, ku i pat? Pari? Si që dhe ju paralajmëruam dje, nuk duhet të përmeni emra të punojnësve të ZPS-s në një gjyq që të hapur. A ka në një gjithë pa qartë në këtë që tham? Po për më vjen ka njerë në menë dhe që përndur me përmeni emrin në tina, ju me që dhime të saktu me gjithka, se në atë njeri një një fëmë përburë të mirë në gjithë në Kosovë atje, a njeri njeve sa ka bu keqë asë, shtu që nuk i di pëse, frikohet, ZPS-ja për atë njeri, kur ne kemë pi kafe më atë njeri. Po thome sinceriteti më atë mirë të mundë shumë. Kjo është arsye pëse unë e përmena emni ti. Kam pi kafe më atë njeri e një mirë, shtu që nuk ka ku gjithë të keqë pëse e përmena emni tina. Thashtë dhe marë, ne kemë kalu mirë me to, ka që shumë korek me spodhiqë. Më falë një, zënja Bolici, zënjës Bolici, zëtë Gucati, ju parlajmëruam disa herë, edhe zonjusha Bolici u a tha, besojt edhe avokati jua ju a ka thënë që nuk duhet t'i përdorë në këto emra. A është e qartë kjo? Please,
We will try to remind. Do përpiqemi të ju kujtojmë her pas here në fakt që të ta kujtoni. Mendoj se është e vështirë për Zotin Kucati ta jap dëshminë pa përdorur asnjë lloj mbështetjeje. Mbasi Zoti Kucati mund të thotë oficeri X në të ardhmen. A do ta ndihmonte? Për ne është në rregull, vetëm emrin po përpiqemi ta shmangim. Dhe nuk ishte fakte nevojshme ta thoni të emrin fare, e bëri vetë dhe vendosi ta përdorë të emrin. Ju kemi po ju parlajmërojmë sërish, Zoti Kucati. Mund të përdorni fjalën X-i nëse i referoni atij personi. Zoti Kucati, më duhet të përqendrohem, të fokusohem tek momenti kur keni parë dokumentet që u sollën në OVL UÇK. Më 7 shtator. Ku i vendosët këtë dokumenta në mënyrë që t'i shfletonit, që t'i shikonit? Me 7 shtator këtë dokumenta në vendosë në zyren time, në qyshkan që në paket në vetë i më qitë në tavodinën time, të punës, dhe nuk i kemi shfletu, thash, mbi 20 faqa, asë njeri s'ka shfletu ato. Kjo është reale. Kanë qenë në zyren time, për zyres time kemi qunë në katin e 5, ku ishin mediat dhe ku kishim konferencën e. Kështu ka qenë krejt. Okay. Dhe, këto katër dokumentet e ndryshme vendosët krah njëra tjetërës, apo jo? I'm talking about... Po flasë për momentin para konferencës për shtyp, për momentin kur i patë dosjet, këtë dokumente, për të konstatuar qëfar ishin, qëfar përmbanin këtë dosje. Në këto pik, po shihni dosjet, po shkruani dëshmin tuaj me Zotin Fatos Klinakun, Nasim Haradina, e antarë të tjerë të komitetit të OVL UÇK-s, apo jo? Në 7 shtator, kur morët këtë dosje, të dokumentet, i pat bashk me Nasim Haradinaj, Faton Klinakun dhe antar të tjerë të OVL UÇK-s, të komitetit. Pra, ashtë kështu. Correct that you put the four different... Ashtë e vërtet që i vendosë të katër dosjet mbi tavolin në zyrën tuaj. You verified that... Dhe verifikuat se këto katër kopje ishin identike me njëra tjetërën, apo jo? Ne gjitha dokumentacionin se kemi verifiku pej fillimit deri në fund. Ato sipër që kanë qenë po, kanë qenë të njëta. Gjithmonë bëdhëm, ato dokumentacion që kanë qenë sipër tyne, 10 faqet e para, apo 20 faqet e para, kanë qenë të njëta. Ne nuk e kemi kontrolu pej nalti deri poshtë. Vetëm për sipër faqe. Po, është e realë, është shumë e vërtet, jo. And to verify that... Dhe për të verifikuar se këto faqe ishin të njëjtat. Si e bët, qëfar bët, qëfar pat ju në këto faqe? Po më qenë gjukatë speciale, po më qenë gjukatë sërbë, kështu. Ka qenë dhe ma shumë nuk e kemi analizu, se ishë koha shumë e shkurë për shkak që e kishëm fëtu mediat. U përgatishëm për konferencë. Dhe për t'i krasuar këto faqet, cilat pjesë të këtyre faqeve, cilat element të këtyre faqeve pat ju, për të dalë për fundimin se këto faqe ishin identike me njëra tjetërën. Kujmë nëse, nëse jemi ekspertat të dokumentacionën të ekqyrum, a jenë originale, apo jenë falca, apo jenë, po ne, po në brishkimi ishte i njëjtë, teksti ishte i njëjtë, numërat ishin i njëjtë, dhe kjo ka qenë, në gjithë shka tjetër, nuk e mbo ekspertizat të dokumentacionën ne. Ju pat faktin se numrat ishin të njëjt. Cilat numra përmendit, për cilat numri flisin, për numrat e qështjeve që janë nuk të faqe? Jurist edhe si jom prokuror asë gjyqtar që ti di ato numrat, që ti flasë me numra rëndurë, se në numra së më kujtojnë që fa numra kam pa ato, po e di që kam pas faqet e njëjtë, kështu që
për numërën dore këtu nuk e di, apo numër 5, 6, 7, po ka qenë e njëjtë, faqja ka qenë e njëjtë, bishkimi ka qenë njëjtë, to ditë të garantoj, për tjetër jo, nuk më të thomë, se si jam ekspert e asaj limije, që ta verifikoj të di substancën në sajna. Zëtë guca ati, ndërko, që po shini të dokumente, e kuptuat, se këto dokumente përmbanin emra dhe deklarata të dëshmitarve, apo jo? Ja, unë kom po ma shumë që ngrit bishkrivi që ka posë deklarata, po emrat e dëshmitarve se kam njëcu, se kam po dëshmitarve, mas pare kam po dëshmitarve sërpa të që kanë qenë që kemë diskutuar ma heret, që s'lejot përmenin emrat, po kam po emrat e dëshmitarve sërpë ma shumë, në faqet e para kam po deklaratat e tyre. Çfarë nuk kuptoni kur that deklaratat e tyre në faqen e parë? Deklaratat e kujt? Mr. Rees. Kjo pyetje. A nuk kërkon emrat? Atëherë duhet ta riformulojmë pyetjen, sepse në këtë formë kërkon një emër. Më mirë të shkojmë në seancë private që ta lejojmë dëshmitarin të përgjigjet lirshëm? Jo, do riformulojmë pyetjen. Mirë. A pat deklarata të dëshmitarëve serb zoti Gucati? Sigurisht, çka kam bënë? Kam bënë deklarata të dëshmitarëve serb, kam po. Që keni marrë udhëzime nga Draçuni, nga Vukçeviçi, këtu kanë qenë deklaratat e tyre prokurorëve sërbë që keni marrë ju. Kështu kanë qenë disa takime që ish prokurori i gjykatës speciale, Viljan Sem në Sëzgaboj, apo dhe një tjetër, tash e emri së pëngutuar për mundetit, që kanë bërë takime me prokurorëve sërbë. Kështu kanë qenë disa deklaratat e tyre që kanë qenë, këtu kanë bërë. Okay. Dhe a i verifikuat ju nëse kishte emra të dëshmitarve të etnive të ndryshme, si për shembull serb, turk, rom dhe dëshmitar shqiptar? Thash pak më herët, nuk jam ekspert i asaj lëmije që unë bëj verifikime dhe të konstatoj dokumentacionin a është i vërtet apo është falsë. Kështu që unë kam po, kam thonë edhe dje, unë s'jam akmas asnjë ndaj një dëshmitari, asnjë njeriu. Kështu që asë në televizionë, asë në media publike, unë nësë kam përmenë emnat e shvitarve. Shqo që unë ato që akon po, pe thëmë, pe të regoj, prezencën e juve. Pyetja ime ishte ndryshe. A pat ju në dokumente se kishte emra dhe deklarata nga dëshmitar që vinin, kjo kishte në etnitetet të ndryshme, si për shembull, dëshmitar serb, turq, rom dhe shqiptar. A e pat apo se pat? Dhe mjesharin që këmë bërë një deklerata, të më ka bevasu, kam bërë këso deklerata, së më ka nërësu shumë deklerata dëshmitarë, që këmë di që ata dëshmitarë 99% që njën që kanë genjë dhe kanë rajtë, qëtu që si jo mirë shumë ata dëshmitarë. Ka po sërbë, turq, rom, gjithë atë një, qëtu që së më farën punë deklerata të tyne. And you saw. Pat. E pat se kishte deklarata nga dëshmitar serb, turq, rom edhe shqiptar. Apo jo, i pat. Shë kam po deklarata të etnive të ndryshme, kështu që së më ka një punë farë atë deklarata të tyne. Po të më ishën punë, s'kisha frikë që të ledzej një deklarat publik. Dhe të ishë që kjo deklarat shkru në shtu. Dhe asë një deklarat se kam përmenë në për media së televizionit. The question is, pyetja është, a i pat këto emra dhe deklarata të dëshmitarve? A i pat, së të gucati? Këtë emra, emrat e dëshmitarve serb, rom, turq dhe shqiptar. A i vutëret deklaratat e dëshmitarve serb, rom, turq dhe shqiptar në të dokumente?
ato ka pas deklarata në gjuhën angleze dhe në gjuhën sërbe, kështu që asnjë deklaratë s'kam qenë interesum të lexoj, po i them me sinqeritetin më të madh. Po të kisha lexuar, tash kisha kërkuar sonë private dhe do të kisha thonë pa kurfar problemi, pa kurfar frike, kam lexuar dhe të kisha treguar tekstin e tyre, po nuk e kam lexuar asnjë deklaratë, se s'u ka hyrë punë deklaratat e tyre. Tash mua më ka interesuar kret, ka qenë interesimi im dhe i organizuar të zvetëram. Çfarë është një dëshmitar i vogël, zoti Gucati? Se duhet merrna me ta se më intereson puna aty, thashë më herët, po të më kishë interesuar ti në sinqert, që tash do të kisha kërkuar sonë private dhe do t'ju kisha thonë me emën mbi emën. Po ti nit binë se për jashtim X-it apo Y-it, ndoshë marrëm i vrenë gjosh me emën, ato e një vëket popli, që s'po di që janë gjithë një pseudonim ati njeriu, ato, tjerë nuk e di unë, po tomë sinqeresht, po ti di shka do të kisha kërku sonës private dhe do të kisha folë haptës. Pa problem ish pare, se kom problem atë punë. So beside you... Pra, kras, faktit që nuk ishte interesuar në të dëshmitarë të vegjel, ju e patë se kishte deklarata nga dëshmitarë të tjerë në këtë dokumente. Ash e sak, ash kështu. S'kam po, as s'kam lexuar, thash, mund për ndërsu vetëm deklaratat e prokurisë sërbe që ka montu dhe ka bo gajnisat maja. Kja më ka ndërsu mu. Të buk që vijqet të tjera që s'jo merë me, thash, me dëshmitar tjera. Mu, as unë asok të misë jenë merë. Ju që du të ambroj dikon këtë aspektë. Do doja, t'ju tregoja, zote Gucati, transkriptin e intervistës që keni bërë më 7 shtator në programin Imazh, programin televiziv Imazh, dhe është prova për 00098098, pra për 00098098, dhe 80, në versionin anglisht është faqa 7, rreshti i parë. And for the Albanian version, për versionin shqip është faqa 7, nëse mund ta vendosim në ekran, ju lutem. Muna e datën, ju lutem dhe orën, është intervista 7 shtatorit, emisioni televiziv Imazh. Zoti Gucati, a mund të hidhni një sy rreshtit 7 dhe më poshtë të faqes 7 të transkriptit të intervistës që keni para jush? In the course of the thënë, gjithë sa interviste, se ka një gamë të madhe njërës, atje ka Serb, ka Rom, ka Turq. A e pranoni se e keni thënë këtë? Si ka Serb, ka Rom, ka Turq, këto thashe dhe para 5 minuta, në qitë sonë, se thashe. And you were a... Ju pyetën, A janë këto dosje që farë keni parë emra dëshmitarësh përmbajtje intervistash, për i referojnë fjalis tjetër. Dhe ju jeni përgjigjur, këta emra dëshmitarësh dhe intervistime. A e pranoni se e dinit se kishte emra dëshmitarësh dhe intervista në dokumentet që morët më 7 shtator?
For për sekretarin e gjyqit, ju lutem, nëse transmetohet, nëse po transmetohet, ju lutem vendosni versionin e redaktuar në ekran, ju lutem. Page 7. Faqen 7. Pra zotë Guzati, në lidhje me përgjigjet që ju keni dhënë, kur keni deklaruar se ka emra dëshmitarësh dhe intervistime, a jeni, a pajtoheni se kur keni parë dokumentet, ju keni kuptuar se kishte deklarata dëshmitarësh edhe intervista në paketat e dokumenteve që ndatë me shtypin më 7 shtator 2020? O shumë rolle që unë kam thonë, kam po dhe kam po edhe ditë, se këtu përmenën edhe ditë, edhe në gjuhën sërbë, edhe në gjuhën shqipe. E ajtë e premte apo Merkurit, që janë këtu shfort mishivin, po kërë më ka pyta ke po nga shqiptore, kam thonë ju, ja ku e ki në rreshtin 21 dhe 22, që më pyt mu, a ki edhe emra shqiptore, unë kam thonë ju, dhe kështu unë nuk mujtë të mbojë që të thëmë s'kam po deklarata, unë thashe më herët, kam po, po s'm kanë interesu fare, heq. Thashe s'm kanë interesu fare deklaratat e këtyne gjenishtarve, kjo është arsye, pse kam thonë shtu, edhe po thëmë edhe prapë. Later, më vonë, më pas, në të njëjtën intervistë, ju pyetën, ju referuat intervistave specifike, intervistimeve specifike, a dhe that, a janë dëshmitarët janë serb në këtu dhe aty që përmende, dhe ju that, jo, shqiptar. A jeni, a pajtoheni që keni parë, se kishtë dëshmitar, që intervistat të dëshmitarve shqiptar pra, në paketën e dokumenteve që ndapt në konferencën për shtyp më 7 shtator 2020? Të në ti ju shqiptarën, kam tonë ju atë ditë s'kam po, në të fletë që e kom posë në ndorë, për shtë rralje që s'kam po në dëshmitarë shqiptarë, kështu dhe kam thonë, ju shqiptarë, kjo shumë rralje, e këtu nuk e di që e këptoni tekstin e eksana, po shumë mirë, ju shqiptarë. O kam thonë, dëshmitarë janë sërbë, në ketë, dhe aty që a, mu ka pyta kolla shqiptarë, nga mënë ju është shqiptarë, shumë mirë është prezentusi, ku pyta, mund e talet zoni, e keni në reshti 21. Mr. Guzati, you were asked. Zoti Guzati, ju vë ju pyetën, në lidhje me këtë intervistën specifike të cilët ju referuat, nëse dëshmitarët ishin serbë, për këtë, dhe të tjetërën, për këtë intervist, dhe intervistën tjetër që përmendët ju, dhe ju përgjigjët, jo, shqiptar. A nuk po thonit kështu se dëshmitare nuk ishte serb, por në fakt ishte shqiptar? Jo shqiptar, se duhet me thonë po shqiptar, i bjen po, jo i bjen, nuk është. Kjo është fjolla, tekstin e gjuhën shqipi, jo shqiptar. Nëse thonë po shqiptar, i bjen që po. Është e vërdet, po në po thonë jo shqiptar. Atëherë ti lutem mos më ngatroni se gjuhën shqipe të paktën e di shumë mirë se jam shqiptar, babë dhe nuk kam shqiptar, kam lind shqiptar. Jo shqiptar. Thirrni një gjuhëtar gjuhës shqipe dhe mund t'ja përshkruan këtë fjalën time shumë mirë. So you are pra ju po sugjeroni për pyetjen, a ishte dëshmitari serb, ju përgjigjët, jo shqiptar, për të nënkuptuar se jo, nuk ishin dëshmitar shqiptar, këtë po thoni. Kam një zunë, kam thonë, jo shqiptar, po serb, kjo është reale. Kështu kam thonë, në edhe kështu është në kontekst, nuk mu e nxjerrin në lyshe këtë fjali, jo shqiptar. Po të kisha thonë po shqiptar, po se kam përmen fjallin po. Më vjen shumë keq. Fjalën po sa kam përmend. Zotë Guzati, do doja të tregoja në të njëjtën intervist faqen 6 të këtij transkripti.
I am referring to... I referohem fjalis one moment. Një moment, ju lutem. To the sentence where... referohem fjalis ku ju pyetën cila është përmbajtja e tyre, këtyre dosjeve, dhe ju jeni përgjigjur. Siç kemi thënë gjithmonë, gjykata specializuar bashkëpunon me prokurorinë serbe dhe po merr deklarata në serbi dhe bashkëpunon me dëshmitarët të ashtuquajtur shqip folës, të cilët kanë qenë në anën serbe. Pra, gjykata po punon me folës shqip folës, me ata që nuk kanë interesin më të lartë në mendje të këtij vendi dhe të UÇK-s. A nuk e referoni ju këtu, zotë Gucati, dëshmitarve shqiptar për të vënë në diskutim besnikërinë e këtyre dëshmitarve, ju referoni si shqip folës? A mu me fol? Please. Are you referring to Albanian witnesses? Apo ju referoni dëshmitarve shqiptar po përdornin termin shqip folës në mënyrë që të hidhni dyshime mbi besnikërinë ndaj vendit dhe ndaj UÇK-s? Gjako masakra mej, që ka përdënu 20.000 vajza tona, nona tona, po gra tona, po motra tona, shtu që ka qenë shumë rade, jam referu personit më fjallë gjithmonë. Kjo është dëshmi me gjitha dokumentacionet që djetë dhe gjithë opinioni shqiptarë e njefë ku që saj përson. Kjo ka qenë që jam referu këtë fjallor këtu që në televizionin imash, televizionin publik të Kosovës. Dhe të Gucati, në momentin kur vatë dokumentet ata personave që mërnin pjesë në konferencën për shtytë më datën 7 shtator, ju donit që të gjitha mërnin vesh që kishte deklarata dëshmitarësh në këto paketa, apo jo? Njënit gjertë Kosovës, pashtu edhe miqve tonë ndërkombëtarë, ju të regojmë që organizata veteranëve të luftës ka paktën drejt pse kundërshton gjykatën speciale. Arsyeja ka qenë kjo, që gjykata speciale, e cila është votuar nga Parlamenti i Kosovës, nga deputetët tanë që kanë marrë votën prej popullit të Kosovës, dhe kjo gjykatë speciale duhet të jetë e Kosovës dhe jo të bashkëpunon me një gjykatë serbe. Kjo ka qenë arsyeja pse ne kemi dashur bëjmë publike. Ne kemi ditë që ka dëshmitar, dhe s'na ka interesu që 20 vite edhe sot s'na intereson kush është dëshmitar fare. Kjo nuk është që ne e kemi shpiku i të nëzhet sot, por ne kemi ditë që ka dëshmitar për gjitha komësive, dhe kështu ne s'na ka interesu fare e punë. Ne s'na ka interesu vetëm pse gjykata speciale bashkëpunon me gjykatën serbe, të e ditë se gjykata serbe është armike e vendit tim dhe shokëve të mi. Kjo është arsyeja. Për këtë arsyeja ne kemi bu publike dhe kemi thonë. Dhe ju i përcollët publikut gjatë konferencës për shtyp se dokumentet që po vendosën në dispozicion tek ata që ishën të pranishëm përmbanin deklarata për shtyp, emra dhe intervista, apo jo? Merë këtë dokumenta dhe shqyqoj a ka dëshmitara s'ka, apo ka deklarata. Asi televizioni
asni portalin Kosovë. Kjo që është shumë e vërtit, unë e kam thonë këtën dokumentacionet gjukatës speciale, që ka një amblim, ka një vull dhe djenë që në gjukatës speciale. Dhe e kam thonë, është reale që gjukatës speciale bashkëpunon me Vladimir Vukcevicin dhe me disa persona tjerë në Serbi. Kjo është reale. Qëllimi unë ka qenë kjo, kjo të regojmë opinionit. In the course gjatë konferencës së parë për shtyp, a i vut në dieni publikun se dokumentet që po ndanit përmbanin intervista të dëshmitarve, po apo jo? E nderu me zonë, unë po thomë, ne kemë deklaru dhe kemë thonë, në konferencën e parë edhe dytë edhe tretë, të dokumentacionër jedhin nga gjukata speciale dhe bashkëpunon me gjukatën sërbe. Oshte vërtet ku gazetari nga ka pytë, ne kemë thonë gazetare, ka emna dëshmitare, ka deklarata, po këtu e në ndalume me leqë se privatsia e çdo qytetari në Kosovë edhe në botë ruhet, o shumë reale që kemë thonë, ka deklarata dhe dëshmitare, po privatsia e çdo individi ruhet, se cilë e merë barën për veti nëse bërë një publik një emët një dëshmitari. Kjo ka qenë, edhe prapë që ndrej prapasojna. Yes. Gjatë kësaj konference për shtyp, a thatë se dokumentet që po ndanit me ata që po merë një pjesë përfshinin deklarata dhe intervista të dëshmitarve, a keni thënë apo jo? Nëse keni kuptu dhe nëse përkëtysi ka përkëtysi shumë mirë, unë thash, ne ju kemë thonë media, në bisede Sipër apo në konferencë Sipër, që nga ka pyt gazetari, a ka emra të dëshmitarë dhe deklarata? Ne kemë thënë, ka emra dhe ka deklarata. Një ndalume, privatësia e çdo qytetari ruhet, nuk keni të drejtë të bëni publik asnjë emër dhe asnjë deklaratë. Kjo ka qenë e vërteta. Nuk e di më mirë çu do të përgjigjem unë apo më thjesht. Thank you. Faleminderit. Në lidhje me paketën e dytë të dokumenteve të cilat u shpërndat atyre që merrnin pjesë në konferencën e dytë për shtyp. A i dinit ju, zoti Gucati, që këto materiale përmbanin po kështu komunikim midis të FHS-s dhe autoriteteve serbe, eksaktësisht si paketa e parë, kështu është? Mos më ka interesu paketa 2-ta, 3-ta, po edhe 4-ta me pasarda, po edhe 6-ta paket marë, mos më kishë interesu të lezoj diçka. Interesimi jam ka qenë paketa parë, interesimi jam ka qenë kur personin fjallë hetus juaj që e ka pranu që këtu dokumentacioni në tjuvët dhe mundu këm ka interesu të lezoj deklerata të askujt. Qëllimi më ka qenë që gjithë mund të regojnë opinionit gjërë dhe me gjithë të ndërkomtarë që na dojnë të mire në vendit tonë që na kanë dimu për shlirimin, që kjo gjukatë bashkëpunon me kriminalet serbë. Kjo ka qenë edhe edhe 50 paketat ishin ardhë, unë më nuk do të isha mirë me deklaratat e tyre. Tinit bindëm që asni deklarat më lezu se kam, se së më ka him pun, po thomë sincerisht, se gjithë opinioni Kosovë e din, ju që kini buftesat, ka nërë, ka një abdishmi këtu, s'ka ku gjithë keqim se ka nërë, ka një abdishmi. Veç i shala ka një abdishmi të vërtit, s'ka në rajtë. Kjo është rëndësi. Thank you for your... Faleminderit për përgjigjen zotë Gucati, po nuk kishte përgjigje për pyetjen time. Pyetja ime është kjo. Kur i pat paketën e dytë, dokumentet e paketës dytë që ju dha OVLOÇK-s, a e vutëre që mes këtyre materialeve kishte edhe komunikim midis të FHS-s dhe autoriteteve serbe eksaktësisht si në paketën e parë? A është kështu si shpo themë? Më në po të thëmë, ti pe bon pytjen shumë nështë a mirë, nështë asëm të okuptu vënë në theks këtë pytjen, më në po të thëmë me sinceritetin më të manë, nuk më ka interesu tash. Më ka interesu paketa a parë, jam bindë që jeni duke bashkëpunuar me gjukatën sërbe, kjo ka qenë gjithë shka. O shumë rëvallit që prapë, edhe në paketin dytë ka pas dokumentacione, që keni bashkëpunu me gjukatën sërbe. Kjo mu, nështë po më shumë keqë, po di mu të bërgjit këtë, buk falisht, po kjo është që ka po të thëmë mëne. Nuk nga interesu ma shumë. Edhe 60 paketat vishin, mu interesim jam s'ka qenë të ullumtoj ato që ka ka mërana. Se është vërtetu me paketin e parë, e keni vërtetu me paketin e dytë që në dokumentit e juve. Që mësishin dokumentacioni ju, ju musë më kishështim burë sëtë, mësisha të para juve.
Sa to nëse si në konë të juve, pëse më kini morë në burgi mu, unë e pëllëm prapë. Dokumentacioni ka rjedhë nga ju. Bashpunimi ka qenë shumë i ngushtë, ku e kini falenderu gjokatën sërbe, është shumë i një deklarat ato që David tashën bashkë. Që thot e falenderu gjokatën speciale të sërbis për bashpunimin. Edhe këto mu, kjo është realja, unë të smujtëm shepit, thëmë që se kam pasë, kam njëzu me sytë e mi. Ma ka përkëty, zotë një edhe kjo është në bitë. Mr. Guzzati. Zotë Guzzati, ju falenderoj për përgjigjen, po këte tutje, ju lutëm, dëgjojni me kujdes pyetjen dhe përpiquni të përgjigjeni pyetjes në fjallë. Pra, e kuptova sakt që e dinit aso kohë në konferencën e dytë për shtypë, që paketa e dytë përmbante komunikime midis TFHS-s dhe autoriteteve sërbe, eksaktësisht si paketa e parë është kështu apo nuk është kështu. Ju lutem një përgjigje, po ose jo. Di që më të përgjigjë se që ato që dhash maherët, më falë, kërkuj falje, ajo është përgjigjë që dhash maherët. Kërkuj në gjithë, kështu që s'kom qatë përgjigje më shumë. And the answer is yes or... Përgjigje është po apo jo? Më kupton shumë thjesht. Unë thash përgjigje nuk kom. Mr. Guzzati. Zotë Guzzati nuk përgjigjet, po i pyes. A e dinit apo nuk e dinit që paketa e dytë dokumenteve përmbante komunikime midis TFHS-s dhe autoriteteve serbe. Ju lutem, përgjigjuni ose me po ose me jo pa shpjegime të ulësishme, po ose jo. Paketa e dytë, paketa e tretë keni qenë në bashkëpunim me gjykatën serbe. Nuk di ç'është përgjigja më shumë. Të ndërruar gjykatës, a mundet një që ti kërkoni të akuzë për dëshmitarë që të përgjigjet të shkurt? Zotë gjykati, ju kam kërkuar të përgjigjet me po ose me jo, ose, një moment, zotë i rrisë, ose mund të thoni nuk e di, por nuk mund të jepni një përgjigje që nuk përmend as po as jo. Zotë i rrisë, të një keni fjallën. Ishtë një pjetë shumë e drejtë për drejtë. Avokati po, jo, ose nuk e di. Gjykatësi po, në rregull, mund të thotë pra po, jo, ose nuk e di. Pra, ose po, ose jo, ose nuk e di. Pyetjes, as përgjësis, se kam frikat punë, thasha maherët. Unë e dregova, nëse donë prokurorja të nëzirë mes resa që a i komë thonë, e ka përgjëgjën ato. Unë e dregova maherët, si paketa parë, si dyta, si treta, gjitha janë bashkëpunim me Serbinë. Mr. Guzzati. Gjykatësi, zotë Guzzati. Po, jo, nuk e di. Cila nga këto? Inderum, po mjenë shumë keqë, unë përgjigjin për këtë shumë mirë, për këtë si besaj si është jo për këtë dhe ju që shpëthomëre. Qa ku mbonë paketën e parë që ka bashkëpunu me Serbinë, ka qenë në paketën e dytë. Kjo është reale. I take it as a yes. Prokuroria, atër po e marë si po. Gjykatësi, vazhdoni, prokuroria, pyetje. Krahas dokumenteve që kishin të bëni me komunikime midis TFHS-s dhe autoriteteve serbe, a vutëre ndonjë lloj tjetër dokumenti në paketën e dytë, zotë Guzzati? S'kam kontrolu të thash, s'kam qenë më interesu më t'i këqyre të paketat fare. Jo, s'kam kontrolu paketat, as të me sinceritetit më të madhë, s'kam kontrolu. Ato i kanë morë mediat shumicën e tyne, kur kemë bërë në konferencën a ditë, dhe i kanë morë në asona shokë të mizë besoj une, për veti jo, nuk i ka morë të kontroloj as faqen e parë, as dytën, se s'u ka hymë pun të thashat mare, të me sinceritetit më të madhë beflesë. Nuk e kam qyë, për mbatin e tyne, se kam qyë, t'i një të bindu. Gjatë pyetjeve që ju a bëri avokati ju e zoti Guzzati, i that avokatit se kishit vënëre se kishte dokumente që kishit të bënin me gjykimin e Limajt në TPN-ja. Kështu është, e pranoni këtë?
Tonë dhe sot, si thash, ka pos dokumentacionën nga gjukata speciale për kimit të Jusavis, të Limat edhe të Ramu Sharadinet. Thash, sot edhe dje kam tonë. Po në cëllën paket e kam parë, nuk e di, kemi sinqert, po thash, ato kom pranu edhe dje dhe sot. Kam parë ato dokumentacione të Fatmi Limat edhe të Ramu Sharadinet. Po kam parë ato dokumentacione. Po në cëllën paket sakt, mu të genjej, thash, thoma në dytër apo në tretën, mu të genjej që mos dalë kështu genjëshar para juve. And in the... Dhe gjatë konferences së dytë për shtyp zotit Gucati, vendoset që ti të regonit shtypit pikërisht disa për komunikimeve midis të FHS-s dhe autoriteteve sërbe nga të gjitha dokumentet që kishit për para, kështu është? Atu i kemë gjithë në tavolinë në konferencë dhe kemë dërgu që këtu dokumentacione rrjedhë nga gjokata speciale dhe janë dokumente që kam bashkëpunu, kështu kemë thonë po. Ja, and you... Dhe, e të rrëqet vëmëndje në shtypit gjatë konferencës së dytë për shtyp, ndaj komunikimeve midis të FHS-s dhe ZPS-s. Ju kujtohet kjo? Avokati të ndërgjykatës, kjo konferencë për shtypë është regjistruar, është incizuar plotësisht dhe kemi edhe incizimin, edhe zbardhjen në tekst. Unë parashtroj se është e pa drejtë që ti vazhdojmë të bëjmë pyetje zotit Gucatit nëse i kujtohet e çfarë i kujtohet nga këto tre konferenca që janë shtator vitit që shkoi, ndërkohë që ne e dimë me saktësi se çka ka thënë, çka nuk ka thënë dhe që është incizuar. Nëse ka në një pjesë në të veçantë të këtij incizimi që zotit Bolishi dëshiron t'i thotë zotit Gucati, ajo mund ta përmend gjykatësi. Faleminderit zoti Iris. Faleminderit. Avokati ishte kundërshtimi ndër gjykatës. Gjykatësi nuk pranohet kundërshtimi. Vazhdoni zonja Boliçi, prokurorja. Zoti Gucati, në konferencën e dytë për shtyp, nga ato dokumente të shumta që përmbante paketa e dytë, ju vendoset që atyre që ishte të pranishëm, tu të regonit disa dokumente që kishin të bënin me bashkëpunimin midis të FHS-s dhe autoriteteve të prokurorisë sërbe, të prokurorisë sërbe. Kështu është? Pani, çdo sanë që kam thonë, është në gjizim, është mirë të bëhet publike. Nëse keni të cedin, talqoni dhe të shikoj. Çdo sanë që kam thonë, është në video. I would like to show to the... Dëshiroj që dëshmitarit ti të regojmë provën me numër P0002, që është një video e konferences së dytë për shtyp. Pjesa përkatëse, do më thënë vulla kohore, është duke filluar në minutën 00:00:50 dhe në 00:01:06. Kjo përkon me version. Përkon me tekstin e zbardhur në anglisht, P00002ET. Është paragrafi i dytë dhe i tretë. Dhe është provë materiale konfidenciale. Ms. Polici, I've been advised... Gjukatë, zënja Polici, jemi në seancë publike, po të lëshojt kjo video, do të dalë zëri, por jo pamja. Prokuroria, në kjo pjesë, në veçanti, nuk përmban asgjë konfidenciale, përsa kohë që video mund të ndaloj në 00106, nëse ndalon aty. Kur të arrim në atë vullë kohore, pra dhe në atë moment, s'ka asgjë konfidenciale. Gjukatësi,
Zonja sekretare, në regull është, mirë në regull, mund të ashtë dhe. Prokurorja, pra nga numër 00050 dhe në 000106. Votën abisën, 2-3 fletë që të tërgjë juve që i kom përpara veti, që jenë në gjuhën sërbet, që mëni mi vo, mu që mi morë, të një anë e tjetër vëmër, kemë gjuhën angjeze, që kam bashkëpunu. Mr. Guzati. Zoti Guzati, jeni dhe akord, përpajtoni me mua që nga shumë dokumente që kishit juve për para, në gjasa konferences dytë për shtypë, ju vendosët që t'ja të regonit, të shfaqnit, komunikimet midis TFHS-s dhe prokurorisë sërbe, si në anglishte dhe në sërbishte. Si pas fjallës të uajtë është që vërteton bashkëpunimin midis këtyre dy institucioneve. Është shumë e vërtetë se këto tri dokumente i kom të reguone, para sy që të bindi opinionin që t'ju të regoj që gjykata speciale punon dhe bashkëpunon me gjykatën sërbe. Këta kam thonë disa herë. Unë dhe simptom shef asgjë, këto kam thonë edhe dje dhe sot, dhe shumë është reale që këtu dokumente vetë të regojnë realitetin që keni bashkëpunu me gjukatën sërbe. Unë së kom shef të asgjë, dhe për këtë arsye më kundër gjukatën speciale unë, se unë së jëmë kundër drejtësisë, kur në jetën time së kam qenë kundër drejtësisë, se ne kem qenë shtypur, ne së kem po asë drejtësi, ne kem mitu për një drejtësi të jetë në Kosovë, dhe prapë jëmë adhuruse e soj drejtësie që të ketë drejtësi gjithmonë. Kjo është reale, kam thonë gjukata speciale, bashkëpunon me gjukatën sërbe. Këto kam që disa harë për përmeni për gjeshi. Kjo në unën nuk e di që akot keqen, unë e në të pranu publikisht. Që këtu dokumente është reale, që gjukata speciale bashkëpunon me gjukatën sërbe. And Mr. Guzati. Zoti Guzati, janë të njëtat loj dokumentesh që ju kishtë parë dhe në paketën e parë, pra, në paketën që ju dërzua më datë 7 shtator, kështu është? Ato nuk kemi sigur, nuk u dhejtë të flasë më amendje, nuk kemi sigur të kanë qenë të njëta paketa parë dhe dyta, nuk u dhejtë flasë më amendje, se tarë që nuk i kanë kontrolu, këtu kanë qenë, ma që i kanë orë të ju në papë të në tavëllinë ku jem ullër, kjo është shumë rëhalja, këtu më kanë ronë sy dhe i kanë bu publike. Këtu ma që i kanë mullë para në konferencë, të tri dokumente. Kjo është shumë rëhalja, këtu ma që i mullë atë në konferencë, i kanë pa të tri dokumente. Këtu se më hajë, kjo është rëhalja. Këto letra, kanë të njëjtën formë si të letrave që ju kishit parë në paketën e parë, që është dërzuar në datë 7 shtator, kështu është? Këti letrës mësia dhe zgjësia është e njëjtë, vula STF-s është e njëjtë, vula sërbë është e njëjtë, do të të kjo është e njëjtë, vula më vishkrimi nuk e kam ledzu, se nuk e një në gjurë në anglezë dhe shëmërë, se kam ledzu, pa formoti letrës po është e njëjtë, po shumë rale, edhe vula, jenë të njëta, po më vishkrimi më rena, se kam ledzu, nuk i di, është e njëjtë me paketën e parë, kjo është. Dhe natyra e dokumenteve ishte mjafte e njashme me ato që i kishit parë nga paketa e parë, kështu? Të një shqiptarë natyra kuptuat është bardha, apo zezë, apo 4 letrë. Natyra është radja bardhë, letra është bardhë, vullat jenë njëta, kjo është njashme në bishkrimi, nuk jemi sigur se se kam ledzu, thashe dhe njëherë. Thank you. Faleminderit. Dokumentet që vendosët tja të regonit medjave gjatë konferences së dytë për shtypë, nuk kishin të bënin fare me gjykimin e Limajt, kështu? Sinqerisht nuk jemi sigur në këtë drejtim, vetëm që edhimi më ka qenë që të regoj që gjykata speciale, si që për jem të përsejt, bashkëpunëm me gjykatën, se për kjo ka qenë që edhimin, a është e Limes, apo dikuj tjetër X, apo Y-unit, nuk e kam përmenë në mesat dhjone, me sa më kujtuat, se besaj, po qëllimi vishëm ka qenë që jeni duke bashkëpunuar me gjukatën sërbe, kjo ka qenë. Mhm.
fat më herët se e përmendët gjykimin e Limajt të para të PND-s, kështu? Dje jo sot, po dje kam thonë, kam pa dokumentacione të ish-gjykatës speciale për krimet e luftës gjatë Jugosllavisë. Po, thash, kam pa dokumentacione të Limës edhe të Ramush Radin që ka pas ato lënd, ka pas, po, ka pas. Ato kanë qenë viteve 2004-2005 nëse s'ka poja, po 2007, shu që kanë qenë të vite më hashme, po, po shërale. Kam thonë të. And the document... Dhe dokumentet që po i të regonit shtypit gjatë konferences dytë për shtyp, nuk janë dokumente nga të PNJ-ja, apo jo? Alë tash, ekspertizën se kam bo të dokumentet kënajnë. Unë mund ka interesu që ka qenë vulla dhe stema këtu e gjukatës speciale dhe vulla dhe stema e gjukatës sërbe. Kjo ka qenë këtë interesim jem që të bëjë opinionin me dje që nuk bashkëpunua. Kështu që thash për mbajtja këtyne shumë ka interesu. Kjo tjene sinqert. So you're showing to the press document. Pra, shtypit po i tregoni dokumente nga të FHS-ja dhe nga autoritetet sërbe, kështu? Dokumentacione që jenë që i ka më nëndorë, o shumë rëhalje, shumë rëhalje, ta se më hojë. And you did... Nuk e patë për mbajtjen, nuk e kishë të fare i denë, ndëse kishën të bënin me gjykimin e Limajt apo jo. Kam lexu, thash, në gjuhën angleze, se kuptoj gjuhën angleze, se nuk di ta lexoj, mësi se kam mësu gjuhën angleze, unë thash, do të thëmë që e di gjuhën angleze, kur se di, se nuk kam përpysën para burgim ato, 24 orë kam edhe përpysën atje që, për shdo se jam duhet me përpysën, nuk e di, shu që se kam lexu për mbajtjen, se kur nuk e kuptoj në gjuhën dhe se di, unë e se kam kuptu, se kam lexu fare, heq, tjenit binder, këto për i thëmë me sinceritetin më të mirë. Kjo që do të thëtë se kam lexu për mbajtjen. Më rëndësishë që mund ka interesu që gjykata speciale e Kosovës që ka votu parlamentin dhe gjykata serbe bashkëpunojnë, kjo më ka interesu. And, Mr. Zoti Guzati, dua që t'ju drejtoj tani këtë paragrafi 37 i deklaratës suaj, ku keni thënë se kam pash disa dokumente serbe dhe shenja serbe në dokumente, por këto veç se ishin publike dhe ishin në lidhje me raste të vjetra lidhur me Fatmir Limaj. Nuk, pra, dokumentet që ju ja treguat shtypit nuk kishin të bënin me gjykimin e Fatmir Limajt, zoti Guzati. Mos është e pasakt deklarata juaj, pra paragrafi 37 i deklaratës suaj? Unë e deklarova dhe me herë që thash kam pa dokumentat të zotit Fatmir Limaj. To se më hova unë, me sa di, kështu kam thonë dhe kështu pëtëm prap. Kam pa dokumentat të zotit Fatmir Limaj. Kështu që se më hoja to, tash dalë në gërë një shtërë, thëmë se kam pa, kur kam thonë tërë kohën e kam pa. Kam pa dokumentacionet të zotit Fatmir Limaj. But the Serbian dog... Dokumentet serbe, me shenja serbe, nuk kishën të bënin fare me rastin e Fatmir Limajt, apo jo? Rajtë së më kujtojtë, a kanë qenë me dokumenta serbe, me shenjën serbe, apo me shenjën e gjukatës specialit të ateshme, të shmojtë ka bëjtu, po unë kam thonë, dhe që ndrej pra pasoj, që kam po dokumentat e Fatmir Limajt. Po, ka pas, në ato dokumenta ka pas të zotit Fatmir Limajt. In general, but the... Në përgjithësi, por dokumentet që ju ja të reguat shtypit, dokumentet me shenjat serbe, ju ishit në dijeni që nuk ishin lidhje me rastin e Fatmir Limajt dhe nuk ishin tashmë publike, si që deklaronin paragrafin 37 deklaratës suaj. Apo jo, zotë Guzati? Thash nuk më kujtohet që kam thonë une, kam po, po mund ketë, edhe mund t'jem, nëse kam thonë, e që më gjizimin unë e pranoj, kam thonë, se do të thotë nuk jëmë një njëri që se pranoj nëse kam thonë. A kam dokumenta të gjukatës, ndaj Fatmir Limajt kam po, ka pas shumë dokumentacione, një pjesë që kam po dokumentacione të zotit Fatmir Limajt, ta asoj kohë kur është dalë para drejtësie.
And there were also dhe kishte edhe dokumente serbe të cilat nuk kishin të bënin me rastin e Fatmir Limajt dhe që nuk ishin tashmë publike në kuadër të rastit Fatmir Limajt. Kështu është? Unë me sa di unë kam thonë gjithmonë që kam pa dokumentet e Fatmir Limajt dhe ato ka qenë edhe publike edhe në atë kohë. Edhe gjyqin të Fatmir Limajt ka qenë i hapur edhe në Kosovë edhe në gjokatën e speciale në Haku ka qenë atë. Kështu që unë s'kam shef asgjë dhe s'kam pas tregoj në irisi diçka për Fatmir Limajt. Që aja punë që vajin punë farë për Fatmir Limajt që tregoj që aja punë vishë ka përfundu që 10 vite e fiu, mbi 15 vite, kështu që nuk jam i sigurt se s'm vajin punë për tregojnë për Fatmir Limajt kur i gjerë opinioni e djenë ja. Vendimin e tina dhe drejtësia që ka morë një verdikt shumë të mirë ndaj tina. Did you read the... A e lexua të vendimin e rastit Fatmir Limajt, zoti Gucati? Po të lexoj, se kam ditë kur është i ru, kur është lexu vendimin tina, nuk kam pasë nevojë të lexoj. I keni ndjekur procesin gjyqësor në rastin e Fatmir Limajt? Lumje, po, kam vërcjell për mes televizioni, se jo kështu, se unë në atë kohë s'kisha pasaport që vi këtu të përcili, dhe unë radë kam përcili që më për mes televizioni kështu, jo. Live kështu se kam përcili, jo. And, dhe, aso kohë i keni përcili procesin gjysor të Ramush, në rastin e Ramush Haradinajt në të përnë jo? Kosovës ka qeni interesum që ti përcili të raste. Gjdo veteran i ushtrisin dorë të Kosovës ka qenë interesum. Kështu që kjo pyke si di pëse më bëhet, po së është problem. Po e kam bërcil gjitha seancat, tash, më zdalë, se s'kom pas kohë, se unë jë merë me punë, kam pas mine vogën, atë kohë më ka dosh kujtesa për familjen, po, ndërko, kam bërcil seancat e tyne. Po. Andë... Po i... Pra e shihnit gjykimin në rastin e Ramush Haradinajt kur transmetohej online, apo jo? Unë nuk e di qa minë punë, edhe juve dhe mu nuk e di pëse po, tjemi si në gjithë e kam bërcet në dërkohë, thashe, kam bërcet në dërkohë rastin e Ramush Haradinajt që në afkallim gjithve, që është vlaj dy dëshmorëve, ka kontribu shumë për vendin tonë, për kombin tonë, dhe kështu që një në afkallim gjithë gjithë një uni, po kem bërcet, po jo, gjitha ko thashe, se jam merë dhe me punë privatit, mje, tjetës time, familjes time, kështu që nuk kom pasë dhe kohë të përcjeli gjithë do sonë së tina. Po ndërko, kur kisha kohë, po kam përcjeli. Ti këthehem tani paragrafi 37 të deklaratës suaj, zëti Gucati. Aty, ju thani se ka disa dokumente publike që kanë të bëjnë me rastin e Fatmir Limajt, dhe ju thoni që këto dokumente janë veç se publike. A jeni, a pra, pajtoni me mua, zotë Gustatin, se them se dokumentet që ju ja keni të reguar shtypit gjatë konferences e dytë për shtyp, nuk kishin të bënin fare me rastin e Fatmir Limajt, dhe do të thotë që kjo që keni deklaruar ju këtu është e pasakt. Kështu? Unë nuk e di që jë merë ashtu me Fatmir Limajt, që s'kam pasë nevojë të merë me Fatmir Limajt, po edhe nëse jë merë, nuk e di që ka të keqe diçka, a që kam thonë ka disa dokumente, këto nuk o të shkru në tekst, po kam thonë, kam parë disa dokumente me shenja serbe, në dokumente, por këto veç ishin publike, kjo ka qenë publike, dhe seancat kanë qenë edhe publike, dokumentacionit tina, shu që nuk e di unë që ku mu dispoloj diçka për Fatmir Limajt, që s'ka qenë kuqë sekrete. Nëse më ka interesu puna Fatmir Limajt s'farë, sa e ka qenë me vitet kalume. Ja. Dokumentet që i a të reguat shtypit nuk ishin të bënin fare me rastin Fatmir Limajt, po apo jo? Përbes nuk më kujtohet, në tash të jemi sinqert, nuk e besoj, po nështë ta mund tjenë, se është që sa banë 16 muj që jem të mburg dhe mund tjetë, do shta pak edhe rresa, po nëse është e vërtet atëherë bënë publike, unë do të pranoj, se kom problemat më.
është video të cilën unë jesa për ju është faqa, nuk duhet të këthejmë. Indre gjukatës, kjo është momenti i dur për të bërë një pushim. Gjukatës i në regulator, do të bëjmë pauzën e paradite. Sot i ka të manë shikoj që keni ngritur dorën, keni diçka për të thënë? Avokati indre gjukatës është një pyetje lidhur me nëse trupi gjykuar do të nxjerrë vendim sot për lejen për apelim, sepse do të na duhen edhe 10 ditët pastaj për këtë, duam të dim se kur fillon afati 10 ditor. Gjykatësi, unë nuk ja premtoj që do ta bëjmë sot, por mbase nesër mund kemi diçka. Avokati, faleminderit. Gjykatësi, faleminderit. Avokati Riz, dokumentet të cilat përmenden në video trajtohen në paragrafin 36 përpara paragrafit 37 të deklaratës. I agree this time for... Jam dakord që kjo është momenti për pauzë, por me qenë se ku bëjmë pyetje, kundër pyetje për deklaratën, këto duhet bërë në kontekstin e dur. Prokurorja, kundër pyetjet i kishën bënë në paragrafin 37 deklaratës dhe me përmbajtjen e tërë. Avokati Riz, po, për paragrafin 37, vjen paragrafin 36. Prokurorja, avokati do të ketë mundësi që juve ta përmendni këto kur të bëni juve pyetjet plotësuese. Gjykatësi, po, kështu është e vërtet. Do të rikthehemi në 11 e gjysmë. Sekretari gjithë. Ms. Poliçi, you make it. Zënjusha Poliçi, mund të vazhdoni. Faleminderit, nderuar. Sati, na thatë para pushimit se ishit në dieni se paketa 2 e dokumenteve që u sollën në OVL UÇK më 16 shtator përmbanin korespondencë mes të FHS-s dhe autoriteteve serbe. Tani, ju ishit i pranishëm kur oficerët e ZPS-s më 17 shtator kërkuan dorëzimin e dokumenteve të paketës 2. Kështu është? Po, saktë. And në kohën që i dorëzuat këto dokumente të oficerët e ZPS-s më 17 shtator, ju, ndërkohë, më përpara, pra, i kishit shpërndar tek personat që ishin të pranishëm në konferencën e dytë për shtyt, shumicën e dokumenteve që kishit marrë më 16 shtator. A është kështu? Dokumentacionës kena shpërndo, por ne kemë bo konferencë për media dhe kemë post dokumentacionin tavolin. Askuj si kemi thonë merë. Your Honor, if I may apologize... Nderuar, nëse më të kërkoj në tjes, nuk e dëgjova. S'kisha vendosur mikrofonin, kështu që nuk e dëgjova përgjigjen. A mund nga përsëris një dhe njëherë, lutem, zote Gucati, nuk e dëgjova. Po, pa problem. Ne de facto kemë mojtë konferencë për media me 17 dhe gjitha dokumentacionit i kemë vëmë bi tavolin dhe ne asë një gazetari si kemë thonë meri, kështu që ne s'kemi shpëndo materiale, si kemë thonë kërkuj meri. Dhe ata që ishën të pranishëm në konferencën dytë për shtyp, a morën shumicën e dokumentave që kishët vënë në dispozicion për ta? A jenë në dieni ju për këtë zoti Gucati apo jo? Në dieni që kanë morë disa dokumentacione, po sa kanë morë nuk e di.
I would like të doja të tregoja Zotit Gucati transkriptin që është prova materiale P004ET krah për krah në krah të P004AT dhe ky është informacion publik dhe është faqa 2 konkretisht. It's a mistake from my side. Ai një gabim nga ana ime. Kërkoj ndjes. Just a moment. It's page... Është faqa 3. Faqa 3. You stay... You thoni... Kjo është një intervjist që keni dhënë për gazetarin që ishte i pranishëm më 17 shtator 2020 bashk me Zotin Tom Gashi me njëherë pas si oficerë dhe ZPS-ës kishin kërkuar dorëzimin e dokumenteve. Edhe ju thoni para kamerave me që jemi këshilluar nga avokatit me këshillën e Tomës avokatit, ne veç i dorëzuam dokumentet sot. Ju, media, keni marë më shumë se 70% të dokumentet materialeve. Ju, mediat, i keni marë dje. Disa më shumë, disa të tjera, i mori media edhe sot. A pajtoni, Zotë Gucati, që deri në momentin që erdhën oficerët e ZPS-s të merrni dokumentet në 17 shtator, ju ndërkohë i kishit shpërndar medias më shumë se 70% të materialeve që kishin në zotërim, apo jo? Kjo është një konferencë shumë reale, para zyrësime që kam folë, po unë s'kam shpërndar dokumentacion, unë si kam thonë asë në gazetari shko merë dokumentacione apo mos merë. Dokumentat kanë qenë mbi tavolinën të konferences dhe kush ka qenë dhe ndërësum, kanë mutë mi fotografu dhe me marë. Po jo, ti thomë në merri. Kjo është shumë e vërtet që kam thonë mbi 70% janë marë të dokumenta. Po onë si kam thonë kërkujna merë dokumenta. Nëse ki diku në inqizim e qëtë këtu, për para dhe sprish punë hiqë apsu gjithë pengonë. Pra, 70% të dokumenta, mbi 70% dokumenteve u morën nga shtypi, të cilat ju ja kishit vënë të dispozicion shtypit gjatë konferencës së dytë për shtyp, pra i kishit vënë mbi tavolinë, a është kështu? Kujna, kush ka dosht ka morë, është realje që unë kam thonë mbi 70 më amendje, se nuk e di so kanë qenë numri dokumenta dhe so kanë morë, kjo është më amendje që kam thonë gjithmonë, para përsisht mbi 70 apo 70 për që nështu që është realje që kam thonë. Po dokumenta, asë një gazetari, si këmë thonë, shko lartë dhe meri dokumentet. Asë një gazetari, asë një mediumi. Kjo është shumë rrallë që po thonë. Pjesë e dokumentacionit e materialeve ju shpërnda medias, jo vetëm më 16 shtator, por edhe më 17 shtator. Këto keni deklaruar këtu, kur thoni, ju, mediat i morë dje, edhe disa të tjera i mori media edhe sot. A është kështu, Zoti Gucati? Edhe me 17. Po jo që unë i këmë thonë dikuj merë dokumenta në tavolinën. Jo që i këmë thonë dikuj. Kush ka qenë të interesu mi kanë morë, kush ka ndosh. Jo me fjallën time që unë i këmë thonë merë.
And më 17 si i mori media dokumentet? Ku erdhën ata që i morën dokumentet, materialet? Me 17 ata kanë orë kur kanë po rëtust e zyres që kanë orë në zyren time. Edhe të dokumente janë mirë në prezentën e hetuzet ju, që sa ka qenë në zyren time hetuz ju që flisë të Shqipë. My question was different, Mr. Pyetja ime ishte tjetër, zotë Guzati. Ju këtu thoni, edhe sot kanë ardhur media disa. Pra kanë ardhur dhe më 16 shtator dhe më 17 shtator. Tani, lidhur me datën 16 shtator, na that që i kishit vendosur dokumentat mbi tavolinë gjatë kohës që mbajt konferenca për shtyp dhe media mori çfarë dëshiroi. Po pyetja ime ka lidhje me datën 17, në nesërmen. Të nesërmen, si i mori media pjesën, atë pjesë të dokumenteve lidhur me paketën 2? Ku dhe kur i morën? Unë isha në takim me inspektorin e ju, apo me hetusin e ju, që flisë Shqip. Media ka qenë korridori plot. Dhe disa media, me siguri, kanë gjitë në atje, kanë shku, kanë fotografu dhe kanë morë. Dhe unë i këmë thonë, bashkë kështu, qysh është deklarata edhe gjëzë hetusit ju, që flisë të Shqip, i kam thonë, si mbi 70% dhe media, i kam thonë, para media, i kam thonë, që i kini morë ju. Kjo është real, unë si më tukë e më huar këto. Edhe i kam thonë hetusit, shko meri dokumentacionin në altë se mediat mund i morin gjitha. Kjo ka qene vërtet. Edhe kjo është para media që kam thonë, ju mediat i kini morë mbi 70%. Kjo, unë si më tukë e më huar këto, me sa, po mu e përgjine. So on the 7th, pra më datën 17, dokumentet ishin ende në zyrën tuaj të disponueshme, pra në dispozicion që media të mund të merrte faqe. Ashtu kështu, pra ishin ende aty dhe media mund të merrte faqe. Kosovës edhe të gjykatës speciale që të vini dhe të arruni objektin se kush po ne dërzon këtu dokumentacione dhe të vini ti merrni këtu dokumentacione. Ata s'kan orë me datën 16, që nuk kanë bërë thirrje, kanë orë me datën 17. Dhe mediat kanë orë me datën 17, o shumë e vërtet, dhe i kanë marrë një pjesë të tyne. Kështu që se moj, ato kanë qenë ne si ki miru ato dokumenta. Ka qenë mbi tavolinë, se s'kan qenë dokumenta tona për miru ne. Kjo është reale. You didn't stop the media. Ju nuk e ndaluat media, nuk e thatë media se mos i merrte dokumentat, apo jo? Nuk e ndaluat media që ti merrte dokumentat. Po, kur kënë gjitë në altë atje në katin për siper të dokumentacione, po edhe tisha ato nuk do të kisha ndalu, sa ta kanë orë me bo fotografi me dokumentacione, edhe besizi ato kanë gjenë mediat njëtja të datës 16. Thank you. Faleminderit. Zoti Guzati, ju e dinit se dokumentet e të FHS-s dhe ZPS-s në paketën e parë dhe të dytë që i vut në dispozicion të medias ishin konfidenciale, apo jo? Deri vonë nuk i kam pa konfidenciale që ka shënu, po unë kam thonë edhe me kohë që ato dokumente nuk i kam pa të arsyeshme që ne të jemi sigurimi aty në dokumente apo të ruajmë, se nuk kanë gjenë dokumente tona. Understand. Kuptoj. Do doja t'ju tregoja provën materiale P00059 e të kra për kra me P00059A T. If we could please nëse mund ta smadhojmë pak versionin në gjuhën shqipe. Kjo është postim në Facebook, zotë Gocat, më 22 shtator, më fal 21 shtator
27 2020 në profilin e Hysni Gucatit, në shkruar me emrin dhe mbiemrin tuaj dhe titullin kryetar i organizatës të veteranëve të luftës. Nëse mund të shkojmë pak tek faqja e tretë e versionit shqip për t'ju treguar në shkrimin firmën tuaj. Më falni, faqja e katërt. Pas zmadhojmë pak pjesën e fundit. A është ky postimi juaj, zoti Gucati? Ju e keni publikuar në profilin tuaj në Facebook, apo jo? Artikullin 21 nuk kam drejt, mendoj ndryshe dhe të flasë leshëm, atëherë është mirë me më tregu se s'kam të drejtë une, si qytetar i çdo vendi, atëherë nuk kam të drejtë mendoj ndryshe dhe të flasë leshëm. Kështu është mendimi im i lirë, këtu që kam shkruar, dhe mund t'a lexojmë në gjuhën angleze në gjyqtar të nderuar. Thank you, and you publish it. Faleminderit. Dhe publikuan në profilin tuaj në Facebook, apo jo? Tetusht. Thank you. Faleminderit. Nëse shohim faqen 8, pra nëse shohim faqen 08195, si në versionin shqip dhe në versionin anglishte, toward the end of the first paragraph. A fundi paragrafit të parë thuhet, dosjet janë dorëzuar ne për mbanin korespondencë me disë servisët të mabë specializuara, këto janë prova dhe nuk duhet t'i esh ekspert i fushës për këtë, për ta kuptuar këtë. Do doja t'ju tregoja tani në faqen 0. Një moment, ju lutem. On the same page. Në njëjtën faqe. Just a moment, Your Honor. Ju kërkoj ndjes një moment i nderuar, sepse humba referencën. Just a moment. So on the same page. Të njëjtën faqe, pas fjalisë që unë lexova, thuhet, veç kësaj, lidhur me rrjedhjen e këtyre dokumenteve dhe korrespondencën midis Serbisë dhe dhomave të specializuara kundër OVL-s, jemi habitur se kush i nxori këto dokumente konfidenciale dhe për proceset duhet drejtuar, më falni se humba pjesën, dhe dhëmë specializuara që janë në gjykatë. Ju i thoni, i vetë aty thoni, pra, fjallë kryesorës, që këto dokumente thoni që janë dokumente shumë sensitive dhe konfidenciale. A ju vetë i kishit kuptuar që këto dokumente ishin sensitive dhe shumë konfidenciale, apo jo? Këto kanë kuptuar mësi kanë orë hëtus të ju. And
And at the time when në kohën, në momentin kur pa dokumentet, më 7 dhe 16 shtator. A i kishit parë rrimë për para dokumentet të tila në publik? Ollo, për është. Nëse ka mundë si pytin? Më datën 7 shtator. Kur patë për herë të parë dokumentet. Këto dokumente i kishit parë ndonjëherë më përpara publikisht? Kisha parë, pas se kisha mendu do një jetin time që do të vinë të dokumentacionin në zyren time. Jo, se kam pa kur para 7 shtatorit, pas se kisha mendu që do të vinë në zyren time. Kjo ka qenë një ndër, po tamë sinqerisht ka qenë një ndër, kur ka lanë në zyren tonë. Jo, para 7 shtatorit s'kam pa. A s'kam dëgju kur? S'kam dëgju, a s'kam pa. Because such documents... Se dokumentet të tila nuk kishin të disponushën për publikun deri në ato momente, apo jo? Këto dokumente që kanon zyrën tonë, unë nuk e di s'kam dëgju para 7 shtatorit. Unë nuk e di, s'kam një ori për këtë temë. Thank you. Faleminderit. And why was it a dream to ishte ëndër të merrje dokumente të tilla, zoti Gucati? Mr. Gucati. Gucati, ju thatë vetë pak më përpara se kur mëra dokumentat ishte si nëndër. Pse ishte si nëndër të merje dokumentat të tila? Po s'kisha besu, me mbason dikur, si dojt një dokumentacionin nga gjokata specialit, s'kisha besu. Kjo është arsye pëse po thome, prap nuk besoj, si ka qeni mundur, që këtu dokumentin dojt nga zyret e juve. Kjo mund tjetë nëj lethitje, nëj kurth që në keni bo neve, apo një prapavit që ju e dini ma miseli. Kështu në mendoj. Mr. Gucati, on the 7th... Gucati, më 17 shtator, ZPS, jaftër ZPS-ës, ju të reguan urdrin për sekuestrimin e dokumenteve. A është kështu? Po, hetu si qeftisë të Shqipë, se Shqipë ka folë një më tërkohën, më drejtuë si kryetarë, thotë ne kemi ardhë, ti morëm ato dokumente... Mësë pari, thotë, do t'i shqoj bajnë tonat, nëse jenë tonat, ne do t'i marëm. Shto, në thotë, jetu si juaj. Dhe unë i thomë, mund është shkon në katin lartë, ti shqipsh dokumentat dhe pastaj ti vendose. Dhe e ka shku katin siper, i ka fotografu dokumentat, që shumë kanë thonë shokë, se në s'kam shku në altë, për arsujes të komës, për me e shkallëve, ka arë në zyrën t'ime dhe më thotë, zotë i gucati këtu dokumentat në tonat, ne do t'i marëm dhe të regonë, thotë, e ke marë nesën, dhe unë i thomë, me knasimat më dhe shko meri edhe kemë bo raportin dërzim pranimin të dokumentacionit. Kjo është reale. Andidi... Oficer ZPS-ës, a ju të regoj dhe urdrin e gjyqësorit për sekustrimin dhe mos në zjeret të mëtejshme të këtyre dokumenteve? Tjemi sinqertë si këtu mujtë gaboj nuk unë kujtojtë. Vete me di që dërzim pranimin po ka qenë urdhe, që është të dokument i egzistus, për këtë urdhe në mëjtë gaboj, nëse është mirë me nga të regu, nuk është problem. Nëse këmë në shkru, nëse është problemin fare, unë do të pranoja, po nuk unë kujtohet si rast. Se kishë dhe media në koridor, kem qenë në tension atit, shtu që nuk unë kujtohet. Nuk e kam qartë, mëjtë gaboj këtë rast. Të doja të tregoja dëshmitarit një pjesë të shkurtër të një video P004 është publike
dhe pjesa për katse është që nga fillimi deri në 2.12 dhe pjesa koresponduese e transkriptit është P004ET faqa 1. Është informacion publik. Me dokument original që këto dokumente janë gjykatës speciale apo dhoma specializuara në Hagë, ndryshe këta si kishin marrë. Edhe Nuronje. Here, Mr. Këtu sot e Gucati, ju dhe Tom Gashi, po i tregoni kamerave, urdrat e gjykatës, që sa po ju treguan ju, pak minuta më para nga oficerët e ZPS-s, bashkë me formularin e dorëzimit që ju e nënshkruat, a është kështu? A mund të pyes zonjushën Boliqi, na konfirmoj gjuhën e këtyre të dokumentave? Çfarë gjuhë ishin këto dokumente? Mund ta zmadhojmë imazhin, mund ta bëjmë të madh dhe do ta tregoj dëshmitarin dhe dokumentin konkret për një moment, nëse mund të më prisni pak. Zmadhojmë pak imazhin. Ju lutem zonja sekretare gjykatës. Është në rregull? A mund ta identifikoni gjuhën ju këtu? A mund ta dalloni çfarë gjuhë është? Faqja e parë që mund të shohim në ekran është urdhër anglisht e zotërisë. Zoti Gucati, ju e dinit në këto pikë, në këto moment, se urdhri që morët nga oficerët e ZPS-s dhe që ju po ja tregoni kamerave, thuhej në urdhër se nuk duhej të shpërdahej mëtej apo të kopjohej mëtej materialet të TFHS-s të ZPS-s që ju kishit marrë. A është kështu? Dorën e majt është dorëzim pranimi i dokumentacionit që ka Tom Gashi në dorë. Në dorën djathtë është një gjuhë angleze ku më thon mu që ky dokument është për marrjen e dokumentacionit. Që gjykata speciale çon urdhër për marrjen e dokumentacione. Kështu më është konfirmu. Kjo është shumë i bindur jam për këtë punë. Kemi qenë zyre bashkë me hetuesin e ju që folë kënë gjuhën shqipe. Dokumenti në dorën në majtë Tomës është dorëzim pranimi i dokumentacionit. Dokumenti në dorën e djathtë. Mu më është konfirmu, se unë gjuhën angleze nuk e di, është vendim apo urdhër nga gjykata speciale për të marrë dokumentacionin. Kështu është e vërtet, unë e di kështu. And Mr. Zoti Gucati, juve ju thënë, në këtë moment ju kishin thënë, se ky urdhër përmbante ndalimin e shpërndarjes së mëtejshme dhe nxjerrjes së mëtejshme të dokumenteve. Apo jo? Ju kishin thënë. E tu si ju fjetë gjuhën shqipe, a e vetëm ka thonë, së është mirë, kjo që ka ndodhë. Dhe këtë urdhër nuk e kam nënshkruar fare. Kështu që është mirë me nxjerrje dhe nënshkrimin e këtij urdhri, nëse keni dokumentin ju, është mirë t'ia japni gjyqtarëve të nderuar të verifikojnë a është nënshkrim im këtu. Se unë çdo dokument kam nënshkruar. Sa herë kanë ardhur, hetues të ju, unë kam nënshkruar çka këtu nënshkrimi im është në dorën e majt të dokumentacionit, është nënshkrimi im. Kjo është rale, që kështu shtim kucati edhe është nënshkrimi im për funi, të emrit dhe mbiemrit. I would like do doja ti tregoja dëshmitarin transkriptin për të njëjtën provë materiale, por në faqen 8 të transkriptit. And I would like to do doja nëse mund të vendosim në ekran edhe versionin në gjuhën shqipe të transkriptit, po ashtu në faqen 8.
Now, you stated... Ju thoni para kamerave në këtë rast, ata më drejtuan tu o shkruar që thuhet vetëm, shumë fishimi nuk mund të bëhet, edhe as shpërndarja e tyre thot se nuk mund të bëhet. Keni thëmë para kamerave se urdri thush thoshte se shumë fishimi materialeve nuk bën. Apo jo, zoti Gucati? Pasha dhe ma heret që një tu si ju e nga ka thonë me ko. Ju kësha lutë, mos shumë zoni, mos e shpërndoni nga ka thonë me goj. Dhe ne e kemi thonë, nuk është interesioni që të shumë zojnë dokumentacione, që së në hymë punë, shumë rale. Dhe ne është shumë rale që s'kemi shumë zu, asë një dokument. Dhe nga ka thonë, e tu si ju që dhe këtu po është shumë mirë, që është mirë mos përmeni deklerata dhe mos përmeni emra. Kjo është shumë rale që shtu nga ka thonë, e tu si ju që fëtisë të Shqipë. Dhe ne asë një emrë se kemë përmeni dhe asë një deklerata se kemë një zu të një dëshmitari. Ju kena përmboj gjitha tyne që nga kanë sugjeruar. And you reported. Dhe keni raportuar gjatë kësa interviste që vërtet të hetuesit kështu këshin thënë. Pastaj, thatë, këtë më kanë thënë në këtë urdhërin këtu shkryhet, të për të thënë që vetëm pra që shumëzimi nuk mund të bëhajt, asikur se dhe shpërndarje, pra e thotë këtë nuk bënë, e keni fjallën lidhër me atë që ishte shkruar në urdhër, në urdhërin që ju ja të regoni kamerave në atë moment, zoti Gucati? Me letër të shkruume nuk kam pa, nësë kam pas. Me gojë më ka thonë, e tu si ju, që fritë se Shqipë, më ka thonë me gojë me së katër syve ullë në tavullin, kemi qenë të pi kafe, ka qenë edhe një jetu sodes, dhe një përkëthys, apo nuk e di që ka qenë, me ta po ka qenë edhe një përkëthys, ka qenë ato, kemi qenë une, Nasimi, Fatoni, Toma ka qenë kështu që më thot me gojë, jo, me diçka me letër, s'kam pare, unë s'kam pare, se po të kisha, do të kisha në nënshkru dokumentin, se unë e di qka do të thotë pranim dërzime dhe di qka do të thotë dokumenti që du të nënshkruar gjdo marveshje. Po këmë ba ka të rekë vrejten me gojë, më ka thonë me gojë, jo me dokumenti qka jo, s'kam pare. Mr. Gucati. Zoti Gucati, për para kamerës, aty ju të regoni urdhërin e gjykatës që sa për keni marë. Flisni për atë që ka është shkruar në ftesë aty. Pra, sëpse ju thoni që është shkruar këtu që shumëzimi i tyres mund të bëhet, nuk mund të shpërndahen. Sot po thoni që ajo që shkruaj aty është që dokumentet nuk mund të shpërndahen, apo ka të bëjmë e diçka tjetër. Këtë po thoni sot? Sot edhe do të thëmë gjithë, e tu si juaj, mund thot, është ndalume që të shumëzohen dokumentacionet, apo të shpërdohen me gojë, jo diçka me shkrim. Me shkrim ka qenë urdhë për të i morë dokumentacionin, dhe në dokumentacionin e majtë, që thash maherit, që është në dore në majtë e Tomës, është dërzim pranimi i dokumentat. Kjo është krejtë. Mr. Gucati, Zoti Gucati, pasi morët urdhërin më datë 17, shtator, ju erdhi dhe një paket tjetër materialesh me vullat zyrtare të ZPS-s më datë 22 shtator të vitit 2020. Kështu, ndodhi? Para se të kalit e këpytje, unë urdhër nuk ka marrë, se mësë të shtë devijojmë të të ke marrë urdhër, e të tjesë në fajturë që ka marrë, unë s'ka marrë urdhër. Unë ka marrë një dokument që është ndalume, që ka nërti marrin dokumentat, e tu si ju, të shtë data 22 o shumë rralje, ka orë paketat të rritë me shumë pak dokumente. Mr. Gucati. Zoti Gucati,
me që ju kthyet urdhërit. Na that se hetuesi të tha që dokumentet nuk duhen shpërndarë. Dhe para kamerës ju thoni se ai që këtu që shkruan që më thot se vetëm shumëzimi i tyre mund të bëhet. Kur thoni që shkruan këtu që shumëzimi i tyre mund të bëhet, e keni fjalën me ato çfarë tha hetuesi apo apo e keni fjalën për atë që ka shkruar urdhri që keni përpara që ju shumë mirë kuptuat që thot se nuk lejohet të shpërndarja më tutishme e dokumenteve. Me gojë, se ju që shkruat për që ma ka thonë me gojë, se unë më të jem, thëmë një sëmë ka thonë, unë thash e fanëroj punën e ti që ka bua dhe sidhet e tina me neve, aj, në ka të rejkë vrejtën me gojë. E sa i përket paketës 22, shtator po ka orë paketa, me disa dokumentacione. Ju shumë s'ka pas, po më dojë paketë s'ka pas, po i ka gjuhë në koridor. Dokumentacione i ka gjuhë në koridor, se s'ka pas paketë. I would like... Dëshiroj t'ju tregoj të njësët i gucati provën të reale me numër P000053 A të. This is public. Është dokument publik. Kra për kra, ju lutem me numër për 000053. Okay, we begin by... Avokati, a mund të na i thot datën të përkthimit në anglisht dhe shqip? Prokurore, 17 shtator 2020. Avokati, po data e Shqipës? Prokurore, 18 shtator 2020. Mr. Gucati. Zoti Gucati, a është ky urdhri që morët më datë 17 shtator 2020? Avokati, po nuk mund të jetë Shqipja se Shqipja është bërë një ditë më pas. Pra ju lutëm pyetjen më specifike, prokurore. Po, urdhri që paraqitet djathtas, në anën e djathtë të ekranit, a është urdhri që ju keni marrë më datë 17 shtator 2020? Për autorizim e sekustrimit e dokumentacionit. Jo vendim urdhër për ndalim apo diçka. Mund të lexoni vendim për autorizimin e sekustrimit, që do thotë vendim për marrjen e dokumentave. And whatever you... Dhe, si që kuptuat ju këtë urdhër, ju e raportuat para kamerave atë ditë, apo jo? Në këtë urdhër kemë kuptu që do t'ja jepëm dokumentacionin inspektorit ju që i cili ka ardhë dhe i ka marrë dhe ne ja kemi jepë dokumentacionin gjithë që ka qenë altë. Kështu kemë kuptu si është urdhër për t'ja dhe në dokumentacionin. And... Dhe, gjatë konferences për shtyp që ju zhvilluat me Tom Gashin, ju i raportuat shtypit, e ja përshkruat shtypit për mbajtjen e këti urdhri, apo jo? Nuk më kujtohet, është mirë nëse është incizim, është mirë me lëshu, se nuk më kujtohet. Unëve që kam dërgu si kanë ardhë hetust e gjykatës speciale me një urdhër për sekustimin e dokumentacionit, këto e di që kam thonë, dhe ne ju kemi përgjigjë në mënyrën pozitive e të zëtë ju. So what you stay... Pra, ajo çfar ju thatë para kamerave, reflekton në fakt atë që si që kuptuat ju, aso kohë e kishtë përmbajtën kjo urdhër. Kuptu gjithmonë, si është vendim për sekustrimin e dokumentacionit. Shtu e kam kuptu dhe shtu e kam thonë. Dhe shtu e thamë dhe sëtë. Okay. Në rregull. Ajo që ju thatë para kamerave, ishte ajo si që kuptonit ju këtë urdhër. Apo jo? Që kam kuptu dhe si që po shkru në kështu kam thonë, dhe kam thonë që më në këtë rekë vretja me gojë, jo di shka me shkrim, se thashtë gjurë në anglezë nuk e di, nuk e kam lexu, po gjithë dokumentu në kam në nënshkru.
Unë besoj se nëse kam nënshkru ju e keni është mirë të boni publike dokumentin e datës 17 shtator. Zoti Gucati, do të flasim për transkriptin, si që është. Të kalim tani tek data 22 shtator 2020. Më datë 22 shtator, morët një paket tjetër materialesh me vullën zyrtare të ZPS-s. A është kështu? Zanë zyre, ka ardhë zëtë një ka dalë Pilipti dhe i ka gjuha të dokumentin në koridor, se paket nuk ka pasë, biso cindra, më të thëmë, shumë pak, edhe i ka gjuha në koridor, i ka gjuha dokumentacionin. Është të transkripi këtu mund të shumë në video, që e shivet shumë qartë, kur delë Pilipti dhe i gjuha në koridor dokumentacionin. And when kur i pat dokumentet së bashku me zotin Nasim Haradinaj dhe zotin Faton Klinaku dhe antarët e tjerë të komitetit të organizatës veteranëve të luftës të UÇK-s, e kuptuat se këto dokumente përshkruanin akuza të mundshme kundër të akuzuarve të ZPS-s apo jo? Po. And did e kuptuat se dokumenti që përshinte edhe emrat e dëshmitarve të cilët i kanë dhënë dëshmi ZPS-s, apo jo? Pas që kanë kontrolu, jemi si njëtë jo. I would like... Dëshiroj tani, zëti Gucati, që të regoj transkriptin e konferences e tretë për shtyp, me numër P000035AT, faqe 1, kra për kra me P000035AT, faqe 1. Zonja sekretare, ju lutëm versionin e redaktuar të vendosën në ekran. Në paragrafin e para fundit, fjallia e fundit, keni thënë gjatë konferences të rritë për shtypë, ka njërës të ndryshëm, emrat të ndryshëm këtu, të cilët nuk në lejohet ti themi. Cilat emra njërzish nuk ju lejohet që ti thoni për cilët e keni fjallën në këto pjesës këtu? Gjukacia, më fani ju po kërkoni që a i të përmend emra cilët janë të mbrëtur. Prokuroria, jo, nuk po kërkoj emrat. Gjukacia, ju kërkuat emra. Prokuroria, për çfarë e keni fjallën? Kur thoni se ka emrat të ndryshëm, avokati, mund të ngre një kundërshtim. Unë nuk kam problem që ta bëj pyetjen prokuroria, por kam problem se zoti Gucati nuk mund të përgjigjet dot lirisht. E keni penguar ju që të përgjigjet lirisht. A është e mundshme? Sepse nëse bëhet pyetje, ati duhet i jepet e drejta që të përgjigjet plotësisht. Ose zonja Bolliçi të mendoj që ti qaset ndryshe këtë temë, Gjukaci, edhe ne kështu mendojmë. Nëse ju duhet vërtet këtë emra, mund të bëjmë seancë private. Prokurorja, s'po kërkoj emra, po kërkoj sqerim. U thot që ka njerëz të ndryshëm, emra të ndryshëm këtu, të cilët nuk në lejohet që ti nxjerrim. Për çfarë kategori njerëzish e ka fjalën? Gjukaci, atëherë bëjani kështu pyetjen. Zoti Gucati, a e kuptoni që nuk duam që të na jepni emra? E kuptoni që nuk duam të thoni emra? Në rregull.
Faleminderit. Prokurorja, pyetje. Zoti Gucati, pa përmendur emra, nga e dinit ju që kishte emra në këtë dokumente të cilët nuk mund të nxjerreshin? Është shumë reale që unë s'kam nxjerrë asnjë emër, dhe është shumë reale këtu që a shkruan, ka figurat e ndryshëm, kam thonë, emrat e ndryshëm, ne si jemi të autorizum t'i përmendim këta emra, kjo është shumë reale që kam thonë, ne kemi thënë edhe atëherë, edhe sot po thonë, që është mirë që Prokuroria e Kosovës në atë kohë kam thonë, edhe Prokuroria, apo, Gjykata Speciale, ti jetoj këtë njeri kush pisil këta emra këtu të na. Kështu kam thonë, mundi të lexoni tekstin, është mirë të lexoni e gjithë dratin, jo vetëm një rresht, apo vetëm ato ku juve dëshironi, po është mirë të thoni ato që kam thonë tërë tekstin. Kështu që është mirë të tregoni dhe gjyqtore. Ka figurat e ndryshme, emrat e ndryshëm, që ne si jemi të autorizuar të përmendim, këto, është mirë të jetojnë edhe prokuria, po edhe ndërkombëtarët, prokuria ndërkombëtare, kështu kam thonë edhe prapë po thonë, është mirë të jetohet ky njeri kush i ka pruar këtë dosje në zyrën e organizatës. Kjo është, emra s'kam pa, edhe po të kisha pa, kisha kërku sonës mbyllur dhe jo kisha thonë. Po sinqerisht, s'kam lexuar emra, duke e ditur se në faqen e parë kem lexuar një tek dera e parë që thot ato që ka dëshmi të ndryshme. Kështu që nuk e kam pa emrat. When you say here... Kur thoni këtu që ka emra të ndryshëm të cilët nuk në lejoj të ndjerim, e keni fjallën për emra të shmitarës që nuk lejoj të ndjerim? Jo, kjo ka qenë për tash. Ma e ka qenë propozim akt akuzë, ka qenë. Na ta emra s'kem dosh përmenën të propozim akt akuzës që ju e dini fort mirë që ka dollë mujnë e gjashta kur ka dollë shtu që. Unë emra s'kam po, po të tomë sinqerë, se po të kisha po emra, do t'i kisha kërku tupin gjikus sa në mbyllur dhe do t'i kisha përmen 2, 3, 4. Ju thëmë me sinqeritet i më pinë. Shu që emra s'kam po. And when you say... Kur thoni ka emra të ndryshëm këtu, për cilët se kemi autorizimin me i përmend, a keni fjallën për emra të shmitarësh, apo për që tjetër e keni fjallën? Unë me sa di, këtur s'kam përmen emna dëshmitarës, fare, kam thonë si jemi autorizu në përmen emna, po është tek si besoj në gjuhën angleze që mund të alizujt, unë kam thonë ka emra, nuk kam përmen as emna dëshmitarë, as emna të akta akuzës. Kjo është shumë realje, kështu që unë kam thonë vetëm ka emra, ma nuk e kam që më agatë, kam thonë si jemi autorizu që unë të përmen në ndonje emrë, apo ndonje tekst, apo ndonje deklaratë, kështu kam thonë. And... Keni thënë se nuk e keni autorizimin me i përmend emrat e dëshmitarëve. Këtë, për këtë e keni fjallën, sot i kusati apo jo. Kërkun dëshmitarëve, që që mundi me ledzu tekstin krejt, s'kom përmend, unë kam thonë ka emra, po s'kom përmend as dëshmitarë, as po të akuzuar dikujna. Vesh kom thonë ka emra të ndryshëm. Po shumë rade kam thonë ka emra të ndryshëm, që unë s'kom autorizim të përmendje as një emra. Se nuk udzoj, se ligjim ma të cungon këtë drejtë. Zoti Gucati, do të mbështetem në faqen pasardhëse të transkriptit, është faqa numër 2, edhe kjo është redaktuar. Është Zoti Haradinaj, i cili po fletë tani. And on the bottom of... Në pjesën e poshtme të faqes, thotë, jemi konsultu me avokatin që nga ka thënë se me përjashtim të emrave që përmendem këtu, se ka emra këtu në bazë të cilve i kanë ngritur, pra në bazë të cilave i kanë ngritur akt akuzat. A është e vërtet, Zoti Gucati, se emrat
që ju mendoni se nuk ishte autorizim të përmendni ishin emra dëshmitarësh të cilët përmendeshin në dokumentet që kishit përpara. Në të sinqerisht nuk po di ku jetoj lexuj çato me xhir se jam të lyp kështu. E ki fjalën te zoti Haradina apo te Yes, these are Mr. Haradina's words. Jam fjalët e zotit Haradina. In the course gjatë konferencës për shtyp, ju ishit ullur gjitur, në thëmë për brizot i Taradinaj. A i thot këtu emrat në bas të të cilave kanë ngritur akuzat. Dhe unë ju pyres këtë, këto janë emra të cilat ju, përse ju kështë e thatë, ishin emra të cilat ju, si OVL, UÇK, nuk ju lejoj që t'i nxirnit. Pra, sepse kur thoni që ka emra të personave të ndryshëm të cilët nuk e kemi autorizimin të përmendim, a nuk po flisni të dy ju në këtë rast për ndalimin mbi nxjerrjen e emrave të dëshmitarëve, avokati? A mundet që t'ja tregojmë se për cilën pasazh në faqe policohet, sepse ai e kërkoi dhe nuk ju tregua? Gjykatësi po, ju lutem zonja prokurore, t'ja tregoni, dhe duhet jepni dhe mundësinë që ta lexoj vetë. Prokurorja, po. Është brenda paragrafit që fillon aty ku është vula kohore 00064 deri në 00028 në pjesën e poshtme të faqes numër 2. Midis dy shenjave të zeza. Ska numrat të tjerë që t'ju atë regojnë në mënyrë specifike. Gjykatësi, zoti Guzati, e gjetët pjesën për kaca? Ashtë 54. A është kjo? That is the one. Po, pas taj po të shini. Në periodën e tretë, fjalën e tretë, ose paragrafi i tretë. Avokati, a mund të hiqet nga ekrani përkthimi në anglisht që të ndjekim? A mund të na tregoj se ku është në përkthimin në anglisht më saktë? Përkthimi në anglisht fillon në pjesën e poshtme të faqes 2 dhe vazhdon në rreshtin e parë të faqes 3. Nëse në versionin e shqip është gjithashtu në faqen 2. Fjalia është kjo. Ka emna këtu në bazë që janë ngritur ato. Në bazë të tyre janë ngritur ato akuzat. Have you found the relevant part, Mr. Guzati? A gjetët pjesën për katë, zoti Guzati. In relation to names on the base of... Në lidhje me emrat, pra në bazë të cilave janë ngrita këta akuzat, zoti Haradunaj thot se avokati ju ka thënë se këto emra nuk mund të nxirren. At the beginning of the... Në fillim të kësaj konference për shtyp, ju vetë thatë se ka emra të ndryshëm, njerëz të ndryshëm, të cilët nuk na lejoj të nxjerrim. A është e vërtet, zoti Guzati, se e kuptonit se në këto dokumente kishte emra dëshmitarësh për cilët e kishin autorizimin për të nxjerrë? Se zoti Nasim Haradinaj më shumë bëhet fjalë për akta akuza që është ngrit, mund të ta lexoni e tërë, se ku nuk lexohet e tërë fjalia apo tërë shkrimi, është problem ta kuptojmë edhe ne. Po shmit lexohet pi fillimi çka ka thënë zoti Haradinaj deri në fund. Tu bëhet fjalë që thotë kanë ngrit disa akta akuza. Kështu bëhet fjalë. Në bazë të shkopit ngritën disa akta akuza. Kështu është shkruar kjo. Po shmit që lexohet e tërë fjalia për mund zirë kuptimi sa ju, as vetë që më të kuptu, edhe pse e lexoj shqip, si më të kuptu, t'jeni të bindër. Kështu që është mirë për fillimit lexoj deri në fund.
për me kuptu fjalin që ka dojna me nëzirë pisaj. Mr. Guzzati. Zoti Guzzati, a e kuptuat ju atëherë se në këtë dokumente kishte emrat e dëshmitarve për cilët autorizimin për ti përmend nuk e kishit? Jo, unë tash emra kam po, a kanë qenë dëshmitar, apo ka qenë propozim akt akuz. Kjo, o zhë qka tjetër, unë tash atë maherët, unë nuk e di që kam fujt për këta emra, o shumë e vërdit, unë kam thonë si jemi autorizum, jo, unë pa asë kush. Në këtë botë sështë jemi autorizum, qytetë në emën personit privat, se privatësia çdo qytetari i ruhet. Kështu që ne nuk kemë të drejtë nxjerrim emra. Te dëshmitarë gjithmonë është fjala. Kështu që ne emra s'kemi nxjerrë kur. And është e vërtetë zoti Guzzati që gjatë kësaj konference për shtyp publikisht i u kërkuat mediave që të publikonit emrat e dëshmitarëve. Është kështu? Unë flasë që më për emrin tim. Unë nuk e di që një gazetarit, apo një portali, apo një televizionit i kemë thënë, mere këtë dokumenta dhe publikoj emrat dhe mbi emrat. Unë nuk e di që ka emrat dhe mbi emrat aj person, aj gazetarit. Dëshiroj që të lëshojmë tani një pjesë nga konferenca e tretë për shtypë, është me numër P000035, është konfidenciale, por pjesëza që kërkoj të lëshojmë tani nuk përmban informacion konfidencial. Në transkriptin anglisht, për përkryesit, është duke filluar, është nga faqja 13 e tutje, në veçanti, fali, nga faqja 12 e tutje, në veçanti, duke filluar, nga vula kohore 00-23-15. Deri në 00-24-19, në mes të faqës 12, do të doja që të luaj deri në pjesën 00-26-03, më falni, 00-26-05, pra është 3 minuta. Nga këta kemë në koni planifikun, shtë që nuk ka në e... Po shdo të tre mujë, dragur, të kemi shdo të tre mujë. Shdo të tre mujë, shdo i atë. Të tre mujë, si da kemë e kur. Ka qenë të kemë regull kërë. Ka qenë të kemë të regull da me këforin. It's from 00... Jo, është nga 00-23-15. Correct? From here? Okay. Po. Prekëtu. Antito se diçka që kërë ka qenë të antitë? Në, nga këta kemë në koni planifikun, shtë që nuk ka në e... Po shdo të remujë, dragur, të kemi shdo të remujë shkjo. Shdo të remujë, shdo i atë. Shdo të remujë, si da kote po. Ka qenë të takime regull kjo? Ne kemi takime të regull da me këforin Gjermon, kemi takime të regull da, kur ne kemë mundësi za... Apologjus, i fejmë. Kërkojnë një jesë, nëse mundet, duhet të ketë një gabim në transkript sa i takon vullës kohore, minutës. Pjesa që unë kërkoj është 00-24-15 dhe është në mes të faqës 12. Të rrëtë më shkëgja unë e në burë, të artute. Që është të morë, ju më latë, të rrëjnë njeve me qitë, se s'pi qitë njeve?
Ti, a ti e shqipa, a e mund forca 4 a e ti. Se përgjesë se se forca 4, ku ti shakone në media, kështë e bëhaj publikaj. Nga po ti se di. Pash, më shkutëzof shtë në hëmë, më shvajtë, pra, ti qitur. E unë e po, a? Unë e po, a? Unë e qita, ti qita aty, qitër ti mu për aftë, ti të kryti shajse. Shtërim ti mu në media, të ku jeti. Shtërim media, të kanë dojnë shqipë. Shtërim media, ti e shakutëzaj. Ta shtia ka vdut me 10 vjet, 300 vjet me epshin për gjithë punën e SES. Une, nuk ka voli unë, edhe na kryshia komplet. Ne jemi të përgatitun, 300 vjet, ne jemi të përgatitun me dik. Ti jaron jam një këtë qoshet, 4 vjet, 2-4 vjet ma flatë. Ama më shëptoj si ti. Qa komën punë me ty? Ti e media, unë e di një punë. Këta shë mu e ma ishti, je forca 4 e shtetit. Ama forcët tona shë. Unë se kam forcët tona, unë e moj e shë. Ja, do është të një përgjithë tu. Ju inja të medjet se të gjenë bu publike veteran të falsë me amin me amin. Kë medajisni, edhe nena, nena ka orë keshë bu patin të e medjet, se privatsia është do personi i ruet, ju kënë gjithë amin dhe me amin. Edhe numër personal të dërshim kënë gjithë. E të është për një gjendim i qitë të amlet e tyne. Edhe gazetore me amin. Edhe janë shqiptor. 80% të një shqiptor që kanë të shmojtje. 80%. Nuk e dima, e më rëndësisht natë e ke materialin të allumë përpora, të allumë materialin, që ku e ki, bjurëm dhe zohë, që që këri bu publike e emnat e veteranve të rajshëm? Plus atë qka, unë e ti... Mje ka të duhet? Nga në kretarën, nga në dishoj se e ka në dzuhë, se po dhe të akë, jo akë. Dhe të vesh për dhe të pak, pra për shudash më dim sanë. Një më rëndë që atë kucim njëtë, si kucim... Mr. Guzzati. Zotë Guzzati. Të kjo pjesa e videos ju pyeton një gazetar ju pyeti. Pra ju po kërkoni të publikoni. Pse nuk po i publikoni? Dhe Zotë Haradina ju përgjigj që duhet i publikoj media këto. Se media është shtylla e 4, forca 4 të shtetit. Dhe ju thoni, doja t'ju jepja një përgjigje këtu. Keni publikuar emrat të veteranëve. Ne nuk duam, këtu nuk duam të mbrojmë privatësinë e personave. Ju keni publikuar emrat e plot, keni publikuar dhe identitetin, numrin personal të letër njoftimit. Dhe tani nuk keni gjendje të publikoni emrat e tyre, ata janë, edhe ata janë shqiptar, 80% e personave që dhanë dëshmi, prova, janë shqiptar. A nuk po i kërkon ju media, Zoti Guzzati, të publikoj emrat e dëshmitarve shqiptar, njësoj si që kam publikuar emrat e veteranve? Veçën dhe gjutë dhe vetë që unë kam thonë, nuk është e drejtë, që të publikohen emnat. Ju e një ato media që kini shkej ligjin dhe kini bo publike emrat e mbi emrat që këtë fjallat e veteranet me numër personal. Dhe kjo ka qenj një tension, një provokemi, një gazetarin që në ka provoku në asimin dhe jëmë dëtyru në dërhy. Kjo është e vërdit që ata kam bo një shkejtje kërë kam publiku emrat e veteranve. Dhe unë kam të rejkë vrejti, kam nuk kini të drejt, po nëse kini pas të drejt, ti publikohen atë emna, byrëm publikohen edhe këta emna. Kjo ka qenj shtu. Unë që kom thonë, mere publikoj me dhunë. Asi një jeri, se ku mërë të jepë, ku minë minë kapi, shtinin në gjepë dhe shkoti publikoj. Por nëse donë ti, bu të zonë ti, mërë. A une nuk i thomë kapi, mërë ti. Kërë, une në fillim thash, nuk është të drejtë, morale, që asni personi të përmenet emni dhe mbi emni, që shkini bërë ju maheret. Shtu thash, Filip, shumë mirë atë në dëgjohë zërjev. Dhe në bisedet siper, kur ka provoku gazetari, i ka thonë, nëse ti ku zonë, mërë publikoj ti. Ju nga une. Kjo është rali që akumë tonë ato. Indeed. Në fakt po. Dhe më pas, i referohen faqes 14 transkriptit, ju thoni, ja, këtu janë materialet, jeni të mirë pritur t'i lexoni, në të njëjtë mënyrë si që keni publikuar emrat e veteranëve. Dhe thoni, pastaj në faqen 14, merreni
të gjeni të njëjtën kurajo që gjetët dhe për veteranët. A nuk po i kërkoni ju këtu medias, zote Gucati, të publikoj emrat e dëshmitarve shqiptar në të njëjtën mënyrë si kanë publikuar emrat e veteranëve? Është shumë e vërtetë se na për këtë arsye kemi thirrë konferencën, që njoftojmë se materiali janë këtu dhe përgjithësia është mbi ta, jo mbi mu, se unë me kohë kam drejtë vetën. Është ndaluar të publikohen emrat apo deklaratat e çdo njeri. Është me qindra herë e ki në për transkripte të tjera edhe më rana këtij emisioni që kam thonë që është ndaluar. Edhe kam thonë shumë e vërtetë që ju jeni ata që keni publikuar emrat e veteranëve që s'keni pasur drejtë. Është shumë rale kjo. We can indeed fakt po. Mund ta shohim edhe vet. Zoti Gucati. A e dini ti se nxjerrja se dëshmitarët më falni mund të dëmtoheshin si pasojë e nxjerrjes së emrave të tyre publikisht? A është kështu? Kimi nxjerr asnjë emër publikisht, asnjë deklaratë. Në të regon në cilë medium ka do një emër i një dëshmitarit që kemi nëzirë, apo një deklerat i një dëshmitarit që ka epte ju. Apo unë që kom përmen një dëshmitar, x-in apo y-in. The question was different. Pyetja ishte ndryshe, zotë Gucati. A e dinit ju se duke nëzirë emrat e dëshmitarve, pra, atyre 80% dëshmitarëve shqiptarë që përmendni ju te konferenca për shtyp, pra, duke nxjerrë këto emra publikisht, dëshmitarët mund të dëmtoheshin, a ishit në dijen ju se mund të dëmtoheshin po të nxjerrnit emrat? Kam thonë si s'është mirë të nxjerrin emrat dhe deklaratat e tyre, ata dëmtohen. Dhe për këtë arsye kam thonë, është ndaluar me ligj që nxjerrin emrat e tyre gjithkund, në çdo tubim, ku kam qenë debate televizive, apo edhe në konferenca ku kam qenë, kam thonë, është ndalu me leqë. Edhe asë një amës është dollë publik deri me sotë. Asë një deklaratë. Dhe, nxjerrja e emrave dëshmitarve për publikun është ndaluar, sepse për shembull, mund të ketë ndikim tek privatësia e tyre, siç ishte në rastin e veteranëve të rrem, apo jo? Është ndalume dhe prapo thëmë që është ndalume çdo person si del emri tina. Dhe nxjerrja emra dëshmitarve mund të dëmton të dëshmitarët sepse vjen në rrezik siguria e tyre. A pajtohesh me mua, zoti Gucati? Emën asnjë dëshmitari, as gazetarët, as kryesia, as unë s'kemi nxjerr një emër të një dëshmitari për të dëmtuar. Asë një deklerat s'kemi qitë media që kemi lexuar një deklerat një dëshmitari. And we agreed that... A pajtohesh me se nxjerrja emrave të dëshmitarve për publikun vendosë në rrezik sigurinë e dëshmitarve? A pajtohesh me këto që vendosim në rrezik sigurinë e dëshmitarve? Mos e ndalume. Dhe momentin që kam thonë gjithmonë në për çdo konferencë është ndaluar me nxjerrja e emrave, le të kuptoj fjala vet, kupton që është ndaluar, publikohet emri i ndonjë dëshmitari të mbrojtur. Edhe është ndaluar prapo thon. Edhe s'e kam bëu këto asnjëherë. And we agree that this pajtoheni se nxjerrja e emrave të dëshmitarve për publikun do të vendoste në rrezik sigurinë e dëshmitarve, a pajtoheni me këtë? Emër, nga unë, apo nga kryesia, apo nga gazetarët, me siguri që nështë do të kesh frikë e dëshmitarë, po ne nuk kemi nxjerrë asnjë emër, asnjë deklaratë të një dëshmitari. Dhe në kopset e ndim vetën të rizikum ata për të rrisa, ne s'kemi nxjerrë emër asnjë mbi emër. Kjo është që po thëmë unë, po është ndalume, kjo rrëpsisht. Please, lutem. Fokusoni, përqëndroni pak tek pyetja që po ju bëj zoti Gucati. A pajtoheni ju se nxjerrja e emrave të dëshmitarve për publikun vendoste në rrezik sigurinë e dëshmitarve?
a pajtojni me këtë propozim që do vendosej në rrezik siguria e dëshmitarëve? Emra, as unë, as gazetar, as shokët e mi, nuk e di kur tjetë mund të i rrezikum. Mund tjetë në e batrapas që mund të rrenë, po nësë kemi nëzirë emra të asni dëshmitari. Po të kishëm nëzirë në emra, është të vërtet se ndoshta e kishë një vetën të firkësum. Po nësë kemi nëzirë emra. Thank you. And... A pajtojnë, zëtë Kucati, se ka pasur përpjekjen në të shkuarën për të frikësuar dëshmitarët në çështjet e krimeve të luftës, kur kishte të përfshirë të akuzuar nga UÇK-ja? Për kënë keni fjallë, nuk e di. You don't agree with this proposition. Nuk jeni dakord me këtë? Që thash që ka ndodhur në të shkuarën se janë friksuar dëshmitarët në gjykime ku përfshiheshin krime lufte, pra gjykime për krime lufte, ndaj anëtarëve të UÇK-s, nuk pajtoheni me këtë? Se ka pas dikush që ka friksu dikonin, se unë isha me plakët e mia të operu dhe kisha vajzën së mund pëllio kimia në atë kohë kur po fleti, shtu që nuk e di s'kam ndëgju në për veti, si dikush dikur një ka kërsnu, se isha të mërë me punë të mija private, se kisha vajzë së mund të pilihë kimi në të vite dhe isha të operu vetë, shu që nuk nga im punë e fare të interesona për ato që pyti. Mr. Guzzati, you told us... Guzzati, më për para na thatë se e njihnit që është të TPNJ-s për Ramush Haradinaj, apo jo? Kishtë djeni për këtë qështë dhe Ramush Haradinaj? Mr. Guzzati, Guzzati, ju në thatë për para se... E njihni që është në gjykimin e të për në jësë ndaj Ramush Haradinaj, apo jo? Gjithdo qytetari e Evropës dhe Balkanit i din ato procedura dhe ato gjykim që kanë dollë ato ajë gjykim, shtu që kur kam pas kohë kam përcjenë për mes televizioni, shtu që unë thash, unë e merë me familjen time dhe maherët thash, me jetën time private, që i kisha vujtjet e mija për operacione dhe kisha vajzen në 2006 nga leku i mija edhe në patë vdek, shtu që nuk jam merë edhe su më pa interesu fare. Po, kur kisha kohën e lirë, ndërko, një aftë apo në mujtë e kam përcjen do një sansë, shtu që s'ja merë shumë në ato që s'u nga indresu, se isha me problemet mija private. I would like to... Do doja ti referohesha gjykimit ndaj çështje së Ramush Haradinaj nga TPNJ-ja, 04-84-23 prilli 2008, dhe veçanti paragrafit 6, është gjykim publik, ku thuet, gjatë gjykimit, dhomat të përballë me shumë vështirësi për sigurinë e dëshmive, për një numër të madh dëshmitarësh. Shumë dëshmitarë shprehën frikën, si arsyen kryesore, pse nuk donin të paraqiteshin në para trupit gjykues për të dhënë prova. Trupi gjykues krijoi përshtypjen e fortë se gjykimi po zhvilloi në një atmosferë ku dëshmitarët ndjeheshin të pasigurt. Kjo ndodhi për një sër faktorësh konkretisht për Kosovën, për shembull, komuniteti i vogël i Kosovës, edhe lidhjet e ngushta familjare dhe të cilat e bënin të vështirë anonimitetin, më falni. Palët rënë dhe akord se situata, ekziston një situatë paqëndrueshme për nga pikpamja e sigurisë në Kosovë, që ishte e pa favorizuese, nuk ndihmonte dëshmitarët. A ishit ju në dieni, zoti Guzzati, se gjykimi ndaj Ramush Haradinaj ishte ndikuar, kishte pasur vështirësi për të kaluar pra frikën e dëshmitarëve në mënyrë që ata të dëshmonin?
Këtuve 2008, kam dokumente dhe argumente se unë ishën spitalin turko-amerikan në Stambol, si jam operu, kështu që viti 2008, këtë është me operacionet e mija në Turqi, kështu që farë si jam erë me këtë punësh, asë që jam djeni, kështu që ti bi dokumentacionet dhe dëshmit që kam qenë spital në Turqi, në Stambol. Shumë faleminderit për kujtesën që ma ktheve në 2008. So, pra, së të kutësati, i ndiqe apo nuk e ndiqe çështjen e Ramush Haradinaj? Ku të ndjeki që asë televizor s'kam pasë spital atje, asë në gjuhën Shqipe. Ku të ndjeki unë në spital, kur unë kam një më përru, në 2008. Thash, kom, edhe të tregoj edhe datën kur kam shku në spital, se e di datën si sot e di e moj merë, që unë më përru në Turqi. Ka zotë operacionin bi shtatorë, që më ka dorë shtë zgoti i komën për 12 santin, se unë e komën e djatë e këmë pasë për 23 santin ma shkurt, shtu që unë e komën e kam zotë ma aparat. 2008 ka qenë me operacione, nuk ka pasë shonë së të rikë mu të mbjen me më për Ramush Haradinin, pasë për babën tim në ato momente, se unë e kisha edhe vajzën që më padek, më në natyre vite, po e kisha edhe plak të mija trupit. Kjo është realisht, apo të tamë, këtu t'i vitë dëshmi dokumentacionin që thamë. A u vut në djeni më pas, a informuat më pas për çështjen e Ramush Haradinaj? Se gjykata kishte shprehur në mënyrë publike, se kishte vështirësit që kishin ndeshur me cilat ishin përballur, në sigurimin e provave nga dëshmitarve për shkak të frikësimit ndaj të cilave ishin me frikësimit që kishin dëshmitarët. Di. Asë që më interesu për rrëdhë këtyre që një duke bërë pikë jo. Më për interesu kër është i rrujë pa fajshëm, i këmë gëzu vendimi që është i rrujë pa fajshëm, shtu që ato që më kanë hymë punë, kur ato jo, se isha me thashtë të regova, kisha problemet i mija, unë më bërë operacion 27 dhe në vitin 2018 më përru, jo që si më erë me atë punë, më vjenë shumë keshë, jo, jo. I would like to... Doja, të tregoj provën materiale, P00161, që është në fakt dokument konfidencial, është në disa gjuhë, kështu që do ju kërkoja ta hapni dy herë nëse është mundur. Now without Mr. Pa lexuar emrat zoti Gucati të akuzuarve në këtë çështje. A mund na thoni nëse e njihni gjykimin lidhur me këta të akuzuar? Jo, po sol, nuk kam marr pjesë në son tyne për gjykimin e tyne. And did you know that I didn't say ky gjykim u I didn't show se u krye ky gjykim se u ndodhi ky gjykim. Po po di që ky gjykim ka përfundu, dikush ka vuj denimin, ka qenë denum, to tona se flasi flas përmes shtypi, edhe kam qenë kryetar i veteranëve në atë kohë në Skënderaj. Po është vërtet, disa janë lirur me sa ka bëj pa fajshëm mas një kohë, disa kanë vuj denimin, kështu që po, ky gjykim po ka zgjat kohë shumë nëse s'ka bëj. Gjykim ka qenë publike në Kosovë në atë kohë. And pa përmendur emrat, personat që u akuzuan në këtë proces, a ishin antar të lartë të UÇK-s? Për shembull, shohim tre të parët, për shembull. Di për ato un pyet kot. Unë kam qenë shotin tim që shkam të rëgu, ja, në pytë këtë për shto. Mise Gucati, ju arë dhe prezë. Mise Gucati, ju jeni kryetari i OVL UÇK-s. Nuk jeni në gjendje të thoni nëse janë antarë të UÇK-s apo jo? Antarë të Kosovës, si jam unë kryetar, t'ja doj gradat kush o kapiten apo kush o major. Unë jam kryetari veteranëve të ushtrisë të Kosovës. Kjo pytje mu përbevason, si jam unë ai që i përcaktoi gradat ushtarake, kush ku ka qenë? Unë kam qenë një ushtar i thjeshtë, kështu që jo, nuk, për grada nuk i di.
And you confirm that these Pra ju konfirmoni se këto tre personat e parë që janë përmendur këtu ishin antar të UÇK-s? E mund na konfirmon, mund na e pohoni këtë, e konfirmoni këtë? Gjithë kanë qenë pjesëtarë të ushtrisin dorë të Kosovës, edhe unë kam qenë pjesëtarë të ushtrisin dorë të Kosovës. Gjithë kanë qenë këta. Po, gradat atë nuk e di, shtu që si o merun, unë kam qenë ushtari i thjeshtë, si gjithë do pjesëtarë të ushtrisin dorë të Kosovës. Thank you. Do doja të referohesha? Page 4 Faqes 4 Në të majt Në të majt të ekranit pra Dhe faqes 4 Po në të dja faqes që i korespondon Zënja sekretare gjykatës, nëse mund të shkoni më poshtë. 1-4 në anglisht dhe 1-4 në shqip. Pra që është faqja që ka 00 SITF 0037-2151. Nuk të urdhër lexohet, thuhet. Gjykati procedurës përkatëprake pranon se mund të ketë rrezik serioz në këtë lëndë për shkak të kushteve të përgjithshme që janë prezente në Kosovë dhe për shkak të rrethana individuale të dëshmitarve dhe palëve të dëmtuara në këtë rast konkret. Friksimi dëshmitarve në gjykimet e krimeve të luftës akoma mbetet problem i rëndë në Kosovë. Sipas raportit të OSBE-s, me të cilin vlerësohen 10 vjetët të kaluara të gjykimeve në Kosovë, çështja e mbrojtjes së dëshmitarëve ka minuar ndjekjen e rasteve të krimeve të luftës më shumë se çdo çështje. Kjo çështje është e përhapur në Kosovë për shkak të madhësisë së vogël gjeografike të vendit dhe natyrës së zgjeruar të strukturave familjare të cilat bëjnë që dëshmitarët të jenë të rrezikuar ndaj kërcënimeve që u bëhen antarëve të familjes. Gjithashtu, frika e kërcënimeve duket se shtohet në rastet ku përfshihen ish pjesëtarët e forcave të UÇK-s, pasi që publiku i qerë i konsideron luftëtarët të UÇK-s si heronjë kombëtar dhe si të tillë të paprekshëm. Pas vdekjes së dëshmitarit kyç në një rast të krimeve të luftës në Kosovë më 28 shtator 2011, më fal, do dua ta përfundoj. Kjo është një gjykim që ka kaluar 10 vjet, është i vjetër, mbasë do të na shpjegoj një herë çfarë lidhje ka. Do ta lejojmë të përfundoj një herë së lexuari dhe pastaj mund të ngrini kundërshtimin tuaj, atëherë kundërshtimi juaj hidhet poshtë. Pas vdekjes së dëshmitarit kyç në një rast të krimeve të luftës në Kosovë, 28 shtator 2011, zyra e Komisionit të Lartë për të drejtat e njeriu ka shprehur shqetësimet e saj lidhur me mbrojtjen e dëshmitarëve në Kosovë dhe ka kërkuar që të vendoset një sistem i pavarur për mbrojtjen e dëshmitarëve të viktimave. ZKLDNJ-ja ka thënë se vetëm një sistem efikas dhe i pajisur mirë me resurse për mbrojtjen e dëshmitarëve viktimave do të mund të ndihmonte për të sjellë drejtësi te viktimat dhe për t'i dhënë fund mos ndëshkimeve për shkeljet e shkuara e kaluara në Kosovë. A jeni dakord zoti Gucati se ky urdhër ka një përshkrim të klimës së frikësimit të dëshmitarve në proceset gjyqësore ndaj antarëve të UÇK-s, jeni dakord apo jo? Dokument që kjo ka ndodhë para 10 vite, më zga poshtë në dykun 2011 në kjo rast, shtu që nuk e di për shka keni fjallën,
gjithmonë kam qenë kundër atyre njerëzve që mendojnë ta kërcënojnë ndikon, prapë jam kundër atyre. Dhe gjithmonë duhet truhet personaliteti i çdo njeriu edhe identiteti i tij. Kjo është e vërtet, i ki edhe ngjizime, ka fakte që kanë thonë gjithmonë, kështu që me këtë dokument unë as merrna se s'kam qenë atko kryetar unë në Prishtinë në 2011, kështu që nuk e di, nuk e s'kam dëgjuar rast, nuk kam dëgjuar se s'ka qenë në domenin tim që të intereson atë diçka për këtë punë. You say that you are you thought që jeni kundër atyre personave që friksojnë të tjerët. Pra ju jeni në dieni se ekzistojnë, se ka shembuj, se ka persona që frikësojnë të tjerë, pra, sa u takon këtyre lloj gjykimeve, apo jo? Njune, asë që kam dëgju, thash para një minutë, asë që kam dëgju, si jam dëgju njune. Në qka po bazohës, si jam unë dëgju, të rëgohë ma faktin ti, që u bazohës si unë, thash jam dëgju, nuk jam dëgju fare, së është e vërtet, si s'tin kutësati, është në dëgju, X apo Y është kërcënu. Jo, së është e vërtet. Nuk po ju pyes për këtë person, apo X-in, apo Y-in. Po ju pyes, ju e kuptoni, pra e jeni në djeni se në përgjësi të gjykimet në Kosovë, ndaj antarve të UÇK-s, janë ndikuar nga problemat e përsëritura që kam lidhje me friksimin e dëshmitarve. A jeni në djeni se ka ndodhur? I would like to put Oja, të tregoja në të shfaqje në ekran dokumenti ZPS SPO-E-0024-8303-0024-8404, i cili është dokument konfidencial. Mr. Guçati, without mentioning... Mr. Guçati, pa përmendur emrat, mund t'i shihni në shkronjat të zeza këtu. A e dini ju nëse personat që janë përmendur në faqen e parë të këti dokumenti korespondojnë antarve të UÇK-s të cilët ishin u gjykuar në... Ishim pjesë e gjykimit? Jo, nuk e di, nuk e kam di. Kjo është... Sorry, can I... Kjo 10 kush 2006, mu... Në qatë ko, mu... 15 tëtor, mu më ka vdek vajza, edhe isha në Shkup, në spital me vajzën time, në 2006, e tërë viti, si thashë në prave pili o kimje, kështu që si jam dhjo një farë heq. Kjo është, edhe këto ta dokumentoj, me gjitha dokumentacionet e vajzës, si isha në Shkup, tërë vitin, pej 2005-ës, dikon 8 orë 2005 deri në 8 orë 2006 me 15 orë që më gavdek vajza, 8 vjeqare nga leukemia, kështu që si më farën këtë gjëni, si më farën. Kini të sinqertë si më farën, se i kësha problemet i mija private që thashtë më herët, shëndesore edhe me vetën edhe me vajze. Kështu që si më djeni farën me këto, si më djeni. Sorry, can I just ask it? A mund t'ju pyes, a ka numër pin këtë dokument, është në listë në provë materialet të ZPS-ës. Pra, është pranuar? Jo, nuk është pranuar. Dhe pyetja e fundit, se pasa duhet të kalojmë në seancë private, në base mund të bëjmë pas pushimit. Emri i parë me shkronja të theksuara në të zezë, që ju shini, Zoti Guçati, në paragrafin e parë. E njihni këtë person? Mos e përdorni emrin, ju lutem, mos e thoni emrin. Një babë shumë të fort, familje e burgosën nga forcat sërbe me vitet të tëra. Mr. Guçati. Mr. Guçati. Zoti Guçati. Sos kitarme, për kontributin e ti për vendin e vetë. He's a former... Ashtë ishantari UÇK-s, apo jo? Në organizatën e veteranëve, edhe unë s'mujta maja të punë, po është antari organizatës veteranëve luftës dhe ishë pjestari ushtrisë i mbarë të Kosovës. Thank you.
Faleminderit, i nderuar. Mendoj se tani mund të bëjmë pushimin, edhe do ta rifilloj pas pushimit këtë pjesë. Faleminderit. A bëjmë pushimin e për drekë? I'm sorry. We'll break for lunch. Do bëjmë pushimin për drekës, do kthehemi në orën 2:30. Oop, I just broke my... Well, can I raise those two matters that I mentioned first thing this morning? Doja të ngrej dy çështje që i përmendëm pak sot në mëngjes. Pas pushimit të drekës do të diskutojmë. It seems we have. Duket se kemi hasur probleme lidhjen me njësinë e paraburgimit dhe zoti Radina për këtë arsye nuk mund të jetë i pranishëm për të vëzhguar. Po punojnë që ta zgjidhin, atëherë ne mendojmë të japim një gjysmë ore dhe nëse nuk e rivendosin dot lidhjen, do të na duhet që ta ndërpresim këtu seancën për sot pastaj dhe të vijojmë nesër, sepse sigurisht që zoti Radinaj duhet që ta ndjek, duhet ta përcjellë zhvillimin. Ka dikush pyetje, avokati Iris? Jo. I ndërgjykatës, nëse mund të më lejoni të ngrej dy çështje të cilat do doja që të ngrija. Gjykatës, zoti Kadman, klienti juaj nuk do ta çojë dot këtë diskutim. Doni që ju ta lejoni zotin Iris të ngrejë ato dy çështje që dëshën të ngrejë? Avokati Kadman? Gjykatës, nuk ju dëgjoj mirë. Avokati Kadman? Nuk jam në rregull, gjykatës. Po, nuk kam vendosur kufje. Tani e kuptoj zonjën Boliçi. Pse nuk kupton të sot në mëngjes. Ju ka mendje zoti, kam mund të vazhdoni, avokati. Edhe unë nuk kam pasur mundësi që të flas me zotin Aradina gjithë ditën sot, as gjatë pushimit të kafes, por kam pushimit të drekës. E di që po përpiqen që të rregullojnë çështjen, e di që zoti Aradina do të që të përcilte punimet. Nuk e di nëse ka ndonjë çështje të vogël që zoti Iris do shënë të ngrejmë pasi s'do ketë problem, por unë nuk kam pasur mundësi që të flas me zotin Aradina për këtë. Gjykatësi, në rregull atë, ju kuptova. Atëherë, vendimi sipas rregullit 102-3 për një çështje që ende nuk ka marrë përgjigje do të protokollohet sot. Avokati Iris, faleminderit zoti gjykatës. Shkurtimisht nëse mundem të parashtroj çështjen që kisha të ngrejmë mbas edhe zoti Kadman pastaj. Unë nuk e di se deri ku zoti Kadman është dijeni të çështjes që duhet të ngrejmë. Ka çështje administrative e cila do të na jap mundësi që të planifikojmë dëshmitarët e tjerë. Gjykatës, se doni të parashikoni kohën e dëshmitarëve të tjerë. Avokati, pikërisht, gjykatës, zoti Kadman, ke një kundërshtim për këtë? Avokati, po, pa problem, edhe ne do donim të dinim përgjigjen e kësaj. Gjykatësi, mirë, ju mund t'i bani shënim këtu, do të jetë dhe transkripti, nëse klienti ju e dëshirë të shikoj, mund t'i shikosh në më pas. Avokati Riz, pra, ne e kemi bërë të qartë, se sot akon dëshmitarve të tjerë, të mbretje zotit të kucati, ne dëshirën të përfitojmë nga amunësia që ne e më regula 154, sa i takon për shpejtimit të punimeve. Ne propozojmë që në lidhje me secilin për këtyre dëshmitar, kur të identifikohen, të kërkojmë që të identifikojnë deklaratën e dëshmitarit për të konfirmuar nëse kjo reflekton sakt deklarimin që ka bërë dhe nëse ai ose ajo do të thoshte nëse do t'i bëshin pyetje, në vënd të pyetjeve të bërë dretë për dretë nga palathirësit të lezohet deklarate me përreshtit atyre pjesëve për cilat dhe pësej mund të ketë kundërshtim. Besoj kjo mund të vlej dhe për kundër pyetje dhe kjo mund të siguroj që të përfundoj mbrojtja e zotit Kucati brenda periudhës së caktuar. Gjykatësi, kjo vlen për të gjithë dëshmitarët e mbetur, avokati Iris, po, mund të ketë disa pyetje, për shembull,
me një dëshmitare, për shembull, mund të përdorim një incizim në video të cilën ajo e përmend në deklaratë. Po në përgjithësi do përpiqemi që të paraqesim deklaratën me shkrim në vend të bërë si pyetjeve. Gjykatësi zoti Katman besoj s'keni kundërshtim për këtë. Avokati Katman mendoj se ky është qëndrim i duhur. Gjykatësi zonja Boliçi, ju lutem. Prokurorja. E vetëmja gjë është se sipas vendimit për zhvillimin e procedurës është përmbledhja e deklaratës që duhet të lexuar dhe jo tërësia e përmbledhjes. Nuk ka mikrofon gjykatësi. Gjykatësi, duket se është zgjidhje që pranohet, s'ka kundërshtim, avokati. Vetë deklaratat janë koncize. Ne propozojmë të lexojmë ato deklarata me kusht që të mos lexojmë ato pjesë për cilat zoposeri ka identifikuar se ka kundërshtim. Gjykatësi, po thoni se doni një përmbledhje më vete nga ato që kemi. Prokurorja, mendoj se kjo do të shbinte ndesh me efikasitetin e procedurës nëse do t'i merrni me imtësi deklaratat të gjithë dëshmitarëve në vend të leximit të një përmbledhje koncize. Gjykatësi, por pranimi i dokumentit, nëse do të pranojë gjithë dokumentin për arsye të pjesëve për cilat ju keni kundërshtim, prokurorja, nuk do të kisha kundërshtim për pranimin sipas rrugës 124 me përjashtim të paragrafeve që konsiderohen të parëndësishme. Gjykatësi, mund të paragrafisni një përmbledhje të shkurtër të së cilës apo kjo bie ndesh me qëllimin tuaj, avokati? Po, por ato janë koncize, nuk ka kuptim. Gjykatësi, sigurisht nëse mund të ishte një disa pjesë të parëndësishme, avokati, pa tjetër, gjykatësi. Unë e kuptoj shqetësimin tuaj, zonja Boliçi, por mendoj se mund të paraqiten për pranim në provë gjyqësore deklaratat me përjashtim të pjesëve të cilat ka kundërshtim. Prokurorja vërej ndër gjykatës se disa për deklaratave kanë shumë paragrafe për të shkuarën e dëshmitarëve, historikun, njohuritë e tyre etj. Etj. Kjo është një çështje e cila do të donim që të mbajmë parasysh gjykatës. Po, e kemi vënë re dhe do ta mbajmë parasysh këtë gjë. Një për shembull, një pjesë e materialeve nga disa për dëshmitarëve zotëris kanë të bëjnë me historikun e tyre gjatë luftës. Unë e di që ju e keni, që ju i përmendni këtu për një arsye tjetër, po për ne është janë thjesht historik i së shkuarës. Avokatin e dëshirojmë që deklaratat të pranojmë plotësisht. Unë mund të shikoj edhe një sy përsëri dhe mase mund të shkurtoj paksa. Gjykatësi, po sigurisht do të shikojmë edhe ne, do të marrim një vendim nga ana jonë, mund të vazhdojmë me këtë bazë. Prokurorja, më kanë sjellë në vëmendje se në bazë të seancave të përgatitjes me dëshmitarët të cilat na janë informuar nga dienës sot, pak të një për dëshmitarëve ka thënë se ai asaj nuk i kujtohet shumë mirë se çfarë ka deklaruar në deklaratën e mëparshme, është DW 1242. Për këtë duhet të verifikojmë në gjykatë se çfarë ka thënë për të parë nëse ai deklarata se është e saktë apo jo. Avokati, në fakt, ne nuk besojmë se është ky shënimi, pra është ky dokumenti që është nxjerrë, po nëse po, atëherë zonja Boliçi mund të bëj pyetje të saj lidhur me këtë. One other issue. Gjykatësi, një çështje tjetër është dëshmia e zotit Bauden. Kemi sugjeruar se, kujtuam se ju kishtë sugjeruar që faktet për cilat palit pajtojnë një të mjaftueshme. Kemi rënë dakord prokurimin për këtë? Do të vazhdojnë me këtë? Avokati, kemi bërë korespondencë për prokurimin për disa prej fakteve për cilat propozojnë, për të cilat ne do të pajtojemi, është punë në proces. Kemi filluar, po, një sërë për dokumenteve që do të donin që ti pareqisnim, jo për mes dëshmitarve. Dhe jo për mes pareqitjes të fakte për cilat palët pajtojnë. Pra, kjo është një punë në proces, akoma nuk ka mbaruar. Gjykatë si zonja Boliçi, prokurorja, sa i takon dëshmisë zotit Bauden, sugjerimet tona në
parashtrim protokolluar është që të pranuaj deklarata si pas rregullës 153 nëse mbrojtja dëshiron që ta paraqesë si provë materiale si pas rregullës 153. Avokati Katman, i drejtori i gjykatës, nuk e di nëse më dëgjoni, gjykatësi, po, pritë se kemi një diskutim me zotin Riz, avokati Riz. Po, në fakt, është një çështje e drejtë për drejtë. Ne do të jemi në lidhje me prokurorin, do të përpiqim që ta zgjidhim këtë, pa ja kaluar barrën zotit trupit gjykues. Zoti Katman, gjykatës, zotin Katman dëshiron të thotë gjë, avokati. Kjo është një kundërshtim nga ana ime, se unë kujtoja se po flisnim për çështje administrative, po tani po flasim për gjëra materiale, të cilat kanë bërë me thelbin. Zotja Radinja do donte që të përcilte. Gjykatësi, kemi parasysh që nëse dëshironi që të presim dhe të diskutojmë këto gjëra në pranë tij, mund të veprojmë edhe kështu. Më dëgjuat? Avokati Katman. Po, ai po nuk është ai këtu që ta dëgjoj. Gjykatësi, mirë, në rregull. Nëse nuk na thrasin këto 20 minuta të arshme, a do të thotë që për sot jemi përfunduar. Qëndroni këtu afër. Zoja Voliçi, po, prokurorja, faleminderit në gjykatës. Dëshiroj që t'ju jap një njoftim të shkurtër, do ta përsëris edhe kur të jeti pranishëm zotja Radinaj. Në lidhje me protokollimin e falem, të pashtim protokolluar të mbrojtjes së Gucatit me numër 478, prokuroria nuk ka kundërshtim që të shtohet ky material në listën e provave materiale. Rezervojmë që kundërshtimet tona t'i paraqesim në momentin kur këto materiale do të kërkohet që të pranohen në provat e procesit. Do të kishim kundërshtime për pranëshmërinë. A gjykatësi zotë Riz, avokati, jam një njohës. Gjykatësi, ju kërkojmë ndjesë atër të gjithë. Nëse s'keni gjë tjetër, do t'ju informojmë në orën 3 atëherë nëse e kemi mbyllur punimet për sot apo jo. Faleminderit. Sekretari të gjithë në kamp.